të telishikues mirëmbrëma. Sot, unë kam në studio, Presidentin e Republikës, Zotin Ilir Meta. Faleminderit që keni ardhur, Zotë President. Faleminderit për ftesën tuaj, Zotë Rakipi, edhe për pjesëmarrjen e kolegëve tuaj të nderuar këtu. Së bashku me mua, për të biseduar me Presidentin Meta, janë Arjan Çani, Ndir Babaramo dhe Andi Bushati që duhet të ullet të eshtu pranë fare që të ullet të ndajnësja. Në një me, Zoti Prezident, se kanë dhe para e madhe dhe makina shumë, sa ngrijet më shumë që ngrijet shumë i naftës, më shumë bushet rruga, si spjegohet. Po, e ka shpjegu ZDF-ja, një katërta e ekonomisë është janë dhe makinat. Bahet me grije me gjitha. Me grije me gjitha. Atere... Janë 4.3 miliard euro në vit? 4.3. Atere, ka një ngjarje sot, ne do të flasim me Presidentin Meta, për kemi disa kohë pa folur, sigurisht, me shumë problematika, po që lidhen kryesisht me Presidentin, me qëndrimet e tia, por... Dhe të flasim gjërësisht, por ne, për shkak të një ngjarje së ditës sotme, minutat e para të këti emisioni, do t'i konsumojmë me një moment që një ngjarje shumë të rëndësishme sot. Spaku ka lëshuar 10 urdhër areste për persona shumë të rrezikshëm të dyshuar si koka të krimit të organizuar. Minutat e para, thamë, do t'i konsumojmë në këtë mënyrë, dhe unë kam, nuk e prezentova që në fillim, Anduene Labanin në studion në 2, e cila në mënyrë koncize, të qartë, të saktë, do të më spjegoj çfarë ka ndodhur vërtet. Anduene, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Ande. Faleminderit, që do të më ndihmosh mua në minutat e para të emisioni. Në fakt, unë edhe unë i ndoqja një pjesë ngjarjeve, po njerëzit që ishin ulur aty, vazhdimisht dhe drejtori Spakut, kryetari Spakut, apo të tjertë, flisnit që sekret, dhe unë nuk se kuptova shumë gjera. Kuptova kaqë, që të them ty dhe ti do të nga të thueshme, që nëndë prej të ndaluarve, janë të ndaluar më për para, janë të shuar urdhër areste, pa ta janë aty në Burg, janë, nëndë të tjerë janë arrestuar tani, dhe të tjertë ja kanë bathur në drejtim të paditur. 14. 14 ja kanë bathur në drejtim të paditur. Po kryesisht ikin në këtë pjesën arabe, që është bërë një vend i ndriçuar shumë, lidhen ata. Aty, si quhet ajo Arjan se harova. Dubai. Dubai, lidhen vazhdimisht. Tani, çfarë Anduena ka ndodhur konkretisht sot, shkurt, thjesht, që populli ta kuptoj mirë këtë gjë? Kodi i ditës sotme, ose lajmi sotëm, ishte operacioni, mega operacioni, i quajtur Fisheku i Florint, për shkak se kjo operacion mbartën në vetë vete edhe arrestimin e shumë fishekve, të cilët ishin dhe janë, dyshojt se janë përdorur në ngjarjet të rënda kriminale, në një harë kohor rrëdhi prej 10 vitesh. Dhe më thëmë flasim për një veprimtari kriminale prej një dekade, me personajët të botës të krimit të njohur, të skeduar, të hetuar, personat të shpallu në kërkim. Këta janë persona të shpallu në kërkim, këta janë njërës që njën nga autoritetet e policit. Janë të shpallu në kërkim, thua dhe në një ditë... Po, do t'i thëmë edhe me emra konkret. Cilët janë këta? Indicia, në fakt, e prokurorisë për të arritur dërë në këta operacion ka qënë dëshmia një prej personajëve të botës krimit, Nureddin Domani. Nureddin Domani. Pak kohë më parë. Kështë bërë Jo, kjo nuk ka asë një status dhe rritani zyrtar nga Spaku, nuk është pranuar që kjo është i penduar, madje nuk është pranuar që është asë bashkëpunëtori drejtësisë. Por, gjendja e tij shëndetësore, duhet a themi, unë e kam konfirmuar që gjatë operacionit, gjatë ngjarjes së fundit, ku ai mbeti dhe i plagosur, një plumb ka në një zonë shumë delikate të mushkrive dhe rizikon edhe jetën në rrëndë operacionit. Që Nureddini edhe... Fakti, kjo lidhet shumë ngusht me dëshmime ti. Nureddini ka të reguar dhe tani ndodhi shfarë. Po pse ka të reguar tani Domani? Kjo është pytja. Pse ka të reguar Domani? Pse Domani të regon në gjarjet dhe vrasjet, pse Domani ka arritur të të regoj që është paguar 100.000 euro për të vrarë
një individ po rival të botës së krimit. Në dëshmin e tij, më lë ta citoj, ai ka deklaruar që do të vriste Ndrit Doklen, një personazh i njohur ky, i bandës së Durrësit, i cili ishte dënuar me burgim të përjetshëm. Por doli nga qelia me një vendim të një gjyqtare të dënuar tashmë nga Spaku, Engeleda Hoxha, gjyqtare e gjykatës së Kavajës. Ndërkohë gjithashtu ai ka deklaruar dhe ka treguar që ka marrë dhe para nga një shumë të madhe parash nga Ervis Martinaj, edhe ky një personazh i botës krimit i njohur, i shpallur në kërkim, por që kishte edhe informacione që ai lëvizte në territorin e Tiranës dhe disa qyteteve të tjera. Dhe gojën emrat aty se populli jo se i njeh ta konfrontit këta. Theksoi edhe një element shumë i rëndësishëm, rezulton që Ervis Martinaj ka porositur dhe vrasjen e Ndrit Doklas. Domethënë kemi një luftë mes bandave, një luftë mes rivalëve për territore dhe njerëz shumë të njohur të botës së krimit. Njerëz të shpallur në kërkim. Ylli, po jo, po nuk është nga policia e shtetit, të cilët lëvizin në territorin shqiptar. Tani, cilët janë këta? Mund të kemi një dhe cilët janë ata më të rrezikshmit? Tani, Ndrit Doklas rezulton se këtu janë krerë krerë të rëndësishëm të Ndrit Doklas rezulton krimi të organizuar, një shumë të rëndësishëm të krimit të organizuar. Janë të dënuar për krim organizatash kriminale, për vrasje me paramendim, rëmbime dhe mbajtje peng të personave. Të gjitha këto të kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal. Kemi gjithashtu Florenc Shapion, i cili ka porositur vrasjen në Sokosh Sanxhakarit, dhëndri të ish krye bashkiaku të Elbasanit, Qazim Sedimi. Domethënë, kemi njerëz të cilët janë të lidhur me pushtetin, njerëz të cilët lëvizin dhe funksionojnë lirshëm në territori të caktuar në qytete të ndryshme, ku kanë edhe biznese, kanë edhe veprimtari të tjera, përveç lexova në shumë media që pse ai u paguan 100 euro dhe nuk e vrau. Por në fakt në të gjitha shkrimet nuk thuaj pse nuk e vrau. Ajo që mungoi sot, pse nuk e vrau? Ajo që mungoi sot në deklaratën e Spakut dhe mua më bëri shumë përshtypje dhe u detyrova që t'i drejtohem ndaj një pyetje. Jo, po të pyes atë gjë se po di. Çfarë bëhet fjalë? Për çfarë kanë konsumuar këta njerëz? Çfarë veprash, për çfarë atentatesh bëhet fjalë? Sepse janë cilësuar si atentatet më të egra, vrasjet më të egra që kanë ndodhur në Tiranë edhe në qytete të tjera të rëndësishme dhe përgjigjja ishte që këto kanë ndodhur në një arkohor nga viti 2011 deri në vitin 2021. Tani di ti thuash njerëz, nuk patëm ngjarje. A di ti thuash njerëz të cilët janë njerëzit më të fortë që kanë ikur, janë larguar? Talocello. Sepse disa ditë më parë, gjë që di duhet besoj që duhet ta analizojmë si problemin më të rëndësishëm, është që media nxori që Dumani është bërë do t'tregoj domun, ka treguar. Dhe në qofë se unë jam në kësaj pune, unë iki. Po u tha që Dumani ka treguar. Dumani, unë të thash arsyem se dhe Dumani... Një të lutem, jo, duk duar arsyem pra. Po të pjesin që shumë thjesht. Lutem, po të pjesin që shumë thjesht. Gjeja është shumë. Dumani është bëri penduar. U thash typi para disa ditës. Dhe në këtë moment, nëse unë jam i lidhur me Dumanin, jam unë me Babaramon, Babaramon nuk jo thot, po, ja jemi dhe ne, kriminel. Ikim ne. Po na thanë që Dumani është penduar dhe do të tregoj. Digje, kush janë ka që kanë ikur? A kemi dhe konspirim, do të vash? Po, këte pra po them. Gjo, disa nga njerëzit më të rëndësishëm, si që është, si që janë Talo Qela, po edhe Florenc Shapja, apo Ervis Martinaj, nuk janë gjithë në banesat e tyre gjatë operacionet. Kjo të rëgonë që ata kanë padur informacionet. Ndërsa pjesa tjetër është gjetur. Dua të them që janë vetëm 18 ekzekutime urdhër arrestesh nga 32 të lëshuara nga SPAK. Kemi ende njerëz të cilët qarkullojnë, sigurisht që ka informacione që këta persona që unë përmenda të kenë kaluar dhe kufit e Shqipërisë, kështu që janë... Informacionet të dhëna me burime zyrtare, po informale? Po, burime zyrtare nga policia e shtetit. Ata e bëjnë... Që ata janë larguar jashtë territorit Shqipërisë? Po, sigurisht, pranoi dhe drejtori i përgjithshëm. Edhe pas ndalimit të Dumanit, sigurisht. Jo vetëm ai thamë ne që ai mund të ishte i penduar, por edhe për këtë arsye. Okej. Tjetër në një detaj tjetër, kalojmë. Detaj tjetër, ne kërkuam të dim se për çfarë atentatesh bëhet fjalë dhe Spaku nuk na e dha këtë informacion. Në qoftë se ka akuza konkrete ndaj këtyre njerëzve, ne nuk dimë çfarë akuza shkan ndaj këtyre njerëzve. Për çfarë akuzohen këta njerëz? Se, unë e kuptoj shumë mirë që kjo mund të quhet një operacion në momentin që ata kapen duke kryer një veprim,
apo në një tentativë të organizuar të një ngjarje, të një vrasje, të një trafiku etj. Etj. Në rastin konkret ne kemi njerëz të shpallur në kërkim, të njohur më parë dhe kemi thjesht një tentativë arrestimi, po prapë dështuar. E po ja, ndoshta edhe nuk arrestojnë Ilir Metën dhe Sali Berishën dhe këto. Jo, edhe për shkak se në listën e personave të arrestuar yllë kemi edhe personazhe të policisë së shtetit të cilët janë bashkëpunëtorë të tyre. Dhe kjo tregon edhe faktin që një pjesë e tyre kanë pasur dhe mbështetje politike, përveç se institucionale. Nduhen e faleminderit, ju mund të qëndroni te pjesa e parë nëse do të lindë ndonjë gjë gjatë pyetjes që unë do të bëj panelit, që do të jemi shkurt sigurisht, sepse ne presidentin nuk e kemi thirrur për këtë problem, sepse s'kishte ngjar, kur e thirrëm nuk ishte ngjar kjo. President, s'paku tani, ka bërë një ofensiv shumë të madhe dhe u përshëndetet nga kryeministri dhe nga si një vepër shumë e madhe. Çfarë ka ndodhur se ju duhet jeni njëri më informuar në këtë plan? Pari unë besoj që Spaku i ka pas gjitha mundësit dhe veproj për para zgjedhjeve. Shumë nga këta emra që ne i dëgjojmë edhe që një pjesë edhe e kanë marrë vesh edhe e kanë nikur dhe që kanë sfiduar edhe policinë e shtetit në mënyrë të hapur edhe demonstrative, duhet ishin ndaluar që para zgjedhjeve. Gjë që nuk ka ndodhur. Apo? I dini këta thua dhe nuk ka ndaluar njëri. Së dyti, gati gjysma e personave nuk janë arrestuar, por janë lërguar, dhe kjo nuk është gjë pozitive, por kështu fakti që janë duhe në thotë që ditë më parë është ka rrjedhur në media informacioni që zotëria i ndaluar ka folur, prapë nuk është pozitive, sepse është një paralajmërim indirekt që u jepet bashkëpunëtorve të ti, dhe sigurisht që kjo na kujton, nëse lidhim edhe me aferën e inkineratorve, na kujton edhe urdhrat për ndalimet e tre pronarve kryesor apo formal të inkineratorve, të cilat nuk janë ekzekutuar edhe sot e kësaj dite. Pse? Sepse padyshim edhe ata janë lajmëruar, sikurse ka ndodhur edhe në shumë raste të tjera. Unë do doja shumë që këtë ishte një aksion i sinqert kundër botës krimit, që të shkoj dhe në fund, pas selektivitet, pra cilët janë qunat, po themit partisë, apo të preferuar, dhe cilët janë që do bëhen në koka turku për të thënë që qiko se u goditën në disa të tjerë. Është e rëndësishme që Spaku, që policia shtetit, që gjithë institucionet e tjera e lizbatuse të hetojnë përse nuk ka qenë një sukses i plot ndalimi apo arrestimi i të gjithë apo i shumicës tyre, dhe kjo duhet të jetë një betejë e përditshme, edhe duhet të punohet shumë tepër për ta shliruar Shqipërinë nga të gjitha bandat të cilat kanë një pushtet të fortë, dhe ne dimë që shumë prej tyre kanë qenë edhe në kuvend, kanë qenë edhe në kryet të bashkive të vëndit tonë dhe dominojnë shumë vendime në nivel lokal, në shumë të qytetet të Shqipërisë dhe kanë qenë të paprekshme. Ky është problemi, kështu që unë dëshiroj që jetë një fillim i mirë dhe të përmirësohet gjithë shka në mënyrë të vazhdueshme dhe të qëndrueshme, pasi bota e krimit në vendin tonë është shumë e fortë, e parësyet e lidhjeve politike, e sidomos të shërbimeve elektorale që kryen në mënyrë të vazhdueshme. Pra, dy kolegët të njohët me ngjarjen e sotme dhe çfarë është opinioni? Kisha unë një pyetje ju nëse se më lejon se u bëra dalë në papës doja të po. Patjetër. Mundem? Jo, më the që te kjo pjesë unë nuk do marr. Jo, po një pyetje. Çfarë duash? Të shkurtër fare. Jo, çfarë duash ti? Më shumë se profili i personazheve, them vetë që unë personalisht nuk i njoh, sepse nuk është se më intrigojnë shumë kjo se emrat e tyre këto, më duket sikur janë të gjithë njësoj. Po një lloj. Ajo që po pra, ajo që mua më intereson ta di për të kuptuar pak se çfarë fshihet mbrapa, që sa ndonë mund na i thotë është që nga të gjithë ata që u kapën dhe ata që s'janë kapur, dim që janë ndonë për shkakun që për kë luajnë. Luajnë për djathtas, pa luajnë djathtas apo majtas. Kë kanë financuar më shumë?
të majtën apo të djathtën, apo të dyja bashkë. Pra, kemi të një element të tila, po është edhe herët? Në fakt, kur ne drejtuam të pyetje disa prej atyre që kanë marrë pjesë në operacion, arritëm të perceptojmë vetëm diçka, që kjo nuk është një operacion, në fakt. Kjo nuk është një mendim imi, kjo është një perceptim. Nuk është një operacion dhe një grupit të caktuar me injurim të caktuar. Këtu kemi të bëjmë me njerës të krimit, këtu kemi të bëjmë me oligarë, kemi të bëjmë dhe me politikanë. Të cilët... Eshtë për të tjetër... Të cilët... Nuk e kuptova. Të cilët... Për shembull, unë që kam lexuar gjithë median sot për këtë punë, dhe për ta futur si pjesë, njerin, media afër qeverisë, citonte dhe vazhdimisht një Vis Martinin, që mendohet që është djathas. Jo, jo, nuk ka dallime të tillë. Këtë pyetje të bëri Arjani, jo për këtë personalisht, po në këtë. Po, a dim gjemi këta njerëz si para? Kontekst ishte pyetja e Arjanit. Paratë e tyre i japin për të, ku diun, në ndërtim, i japin oligarëve të pastruar, pa a dim që nga këto apo nuk dim që fare? Unë mendoj që ky operacion mbase është edhe një mënyrë për të shkëputur dhe faturat që kanë këta persona për të paguar të disa politikanë dhe qeveritarë. Nuk e ka këtë përgjigje, Anduena, nuk ka problem. Presidenti e theksoi këtë. Mbase e kapu, nuk e përdori emra. Kanë dhe kajtë të thjeshtë. Kanë dhe kajtë të thjeshtë. Jo. A shikeron të kjo, për të thonë, du të kesh fakte? Ndoj është ta nuk e thotë, po unë e kam thirë për të themë. Dakor. Jam thirr këtu për të them çfarë ajo di dhe qoftë se do ta thotë. Mua kjo do më interesonte në fakt. Po presidenti bëri një ndarje, por nuk citoi emra sepse roli i tij është që hetimi të vazhdoi, të thellohet, të mos jetë selektiv, edhe të mos përdoret thjesht për qëllime propagandistike. Tha që para zgjedhjeve mund bëj ndalimi, tha, nuk u bë. Para zgjedhjeve mund bëjnë Elbasan dhe Rakipi, por kishte një ngjarje konkrete dhe kishte denoncime nga qytetarë. Para zgjedhjeve nuk po flas për këto vepra, sepse këto kanë dalë tani. Pasi është ndaluar personi që është ndaluar, po flas për veprat e tjera, të cilat sollën edhe ngjarjen në Elbasan, edhe ngjarje të tjera. Po që janë të lidhura. Ju informohet për gjithë, ç'është me pak fjalë një opinion juaj, sado i shkurtër. Për ngjarjen e sotme. Opinioni është që njësoj si atje te ajo e inceneratorëve, si këtu ikin. Ikin ata. Kryesorët ikin. Kjo është. Tu është puna. Dhe derisa ikin, të flasësh për drejtësi, në duket pak e çuditshme. Dhe e dyta e asaj që ikin është që unë me sa veta kam folur sot dhe kolegë dhe qytetarë që diskutonin se u bëbuje madhe me këtë, thoshin, ore, në i dekospirim, pra dhe po mos duash ta dyshosh spakun, ti thua dikush e ka dekospiruar. Ne jetojmë një shtet kriminalizuar ku një halk mund të cedojë. Por, kur ja bën gazetarët të pyetje të Arben Krajës, a i tha, jo, tha, ne nuk kemi dyshime për dekonspirim. Pra, spaku që duhet dyshon të i pari këtë punë, pse migën njerëzit, më shumë u kujdes që mos një losë të policinë e partiz, se sa të bën dhe transparentës për qytetarët. Mua, kjo më bën që të edhe një dyshim madhë mbi gjithetimin. Pa, Bramo? Kjo të regoj do unë që thonja që gjithë jemi të barabartë para ligjit nuk funksionon, sepse don nga statistikat që tregoi Anduena, nga 9 veta që kanë nga 18 veta që u dhanë urdhër areste sot, 9 janë në qeli për çështje të mëparshme. Dhe ndërkohë 14 të tjerë kanë ikur. Tregon don që tu po bëhet rrugë dhe këto janë emrat më të ububushëm këto që kanë ikur. Ta që janë që kanë ikur. Kan lënë ferën. Dhe ajo e pyet e doni i thënë ferën janë më i the don kujt janë ata që janë, të vërtetë. Kujt përkatësie politike kanë? Don ta ju lidh me asa dim ne don kaq kohë që ndjekim ngjarjet, ta i paguajmë prursit më të parë don politik. Ta janë don po kryesisht don qeveria ka mundësi të ofrojë më shumë. Të ofrojë më shumë dhe sidomos në raste zgjedhjesh. Tani unë nuk mund të vë gishtin të them do unë është i ka dekonspiruar vetë spaku, policia, apo të dyja bashkë. Duhet kesh prova që të thuash do unë që nga ky institucion ka dalë. Por gjithsesi fakti është që ka dekonspirim. Ajo që doja të evidentoja unë është do unë ajo reforma në polici, drejtuesi, do unë janë një grush njerëzish, drejtora rajonal policie, që kalojnë në Elbasan, në Vlorë, në Durrës, në... Dhe duke donë si kur bëhet reform, erdi drejtori ri dhe bëhet reform,
por në fakt sa më shumë ndryshon, aq më shumë ngelet e njëjta gjë. Se ku ndryshon për shembull që ikën nga drejtori i Fierit, vajte drejtori i Lezhës, po e njëjta kupol është. Dhe nuk e di nëse ky drejtori shpëndar përgjegjësia. Nëse ky drejtori i ri është sovran, është autonom në vendimet e tij apo drejtorët e policisë ja caktojnë tjerët. Bëj mesazh nga një person shumë rëndësishëm, serioz, domethënë që më thotë Çanli ndoshta u nxituat pak thotë ti dhe Ylli, po Anduena tha diçka që ju nuk e kapët thotë. Po. Dhe ka drejtë fatikisht. Do mua duket interesante kjo i thotë personi, thotë arrestimet mund të jenë bërë dhe për të shkëputur detyrimet që mund të kenë politikanët e caktuar për t'i kthyer parat njerëzve të botës krimit. Pra merr ulekët dhe rasti brenda. Rëbu shumë kjo Ylli. Po kjo është një perl. Tu fillon xhalo. Po pse pikërisht tani duhet dalin me njëri tjetrin? Pse? Kjo është arsye dhe kjo ne këtë kërkuam. Bravo, ne përderisa se po ta thoshim më tronç unë ndaloj apo ti se si e themi më shumë. Sigurisht, nuk era në vesh. Jo, bravo, bravo. Ti e fute me zreshtave këtë. Sepse në fakt kur e mendon, logjike. Dikush na e përktheu se tani ti duhet ta thosh atë apo. Të gjitha njerëz thonë që kanë shumë para Ylli. I diku i kanë investuar. Kanë apo. Tani momenti më i mirë, mënyra më e mirë që këta njerëz të mos kanë për të paguar kamatat. Kanë për të paguar kamatat, po. Kanë për apo jo? Po. Kështu që kjo është mënyra më e mirë dhe për shembull kjo nuk është ndodhur vetëm në Shqipëri, ëh. Kjo është këtu janë precedent që ndodhin gjithandej. Atëre kaç minuta? Në përgjithësi dhe i vrasin, këtu të paktën i futin brenda. Okej. Kjo është një hipotezë, por e vërteta është që kriminalizimi jetës shoqërore, ekonomike, është si asnjëherë më parë. Do ky është dhe dim se çfarë ndodh në Durrës, dim se çfarë ndodh në Elbasan, dim se çfarë ndodh në Lezhë, dim se çfarë ndodh në Shkodrë, dim se çfarë ndodh në Fier, do në aty dominanca e grupeve kriminale dhe rivalitetet midis tyre janë një problem shumë i madh dhe vetëm një goditje e fort, jo selektive, ndaj tyre, duke mos mbajt anën e një grupi, kundër një grupi tjetër, po gjithmonë anën e ligjit, mund të qetësoj këtë situatë dhe të rikthej sigurinë publike në vend dhe sidomos të qytete. Jemi në momentet e para kur jam për këtë ndalime, sigurisht hetimet do të bëjmë punën e vetë, në programin tonë ne më pas do të kemi, jo sot, në ditët që do të vinë, në këtë punë kemi programet, Zotëri Gripi, duhet shtoj vetëm një gjëtë fundit. Ajo që mungoj sot në deklaratën e SPAK-u dhe drejtorit përgjithshëm të policisë, ishin ngjarjet për cilat ta njerëz akuzohet. Ishin akuzat konkrete. Për sa kohë flasin për 32 persona, për ngjarjet më të bushme, më të egra, ashtu si që unë nënvizua në raportin dhe në deklaratën e SPAK-ut. Të paktën, SPAK-u duhet kishte minimumin që të na tregonte se kush janë këto ngjarje për cilat ta njerëz akuzohet. Ne nuk kishim asnjë të dhënë të tillë. Në qoftë se në media ne kemi parë deklaratës sporadike për ngjarje që dyshohet që individ të veçantë të kenë kryer ndër vite, janë marrë nga dosjet që kanë qenë në prokuritë e rrethave. Nga SPAK-u sot ne nuk kemi dëgjuar ende se për çfarë akuzash akuzohet. Filani, Fisteku, për cilët ka pasur urdhër aresti dhe qarkullonin në Tiranë dhe në gjithë qytetet e Shqipërisë, lëshëm aty ku duhet, madje kryenin edhe aktivitetet e tyre. Andore, unë të falenderoj që ju më ndihmuat minutët e para për ngjarjen e sotme. Po ju bëni, më falë, po? Dyri, po ju mund t'ja bëni kërkesën me shkrim, apo jo? Po. Po. Po që ne i sërmandi, se jo. Shumë. Dhe zotë Ylli, duhet të dhe një tjetër për qënë të balancuar të manë, presionin zdi në fund. Po. Duhet dhe me pa, ka prova vërtet SPAK-u për këta, apo jo? Se në Shqipëri, janë prova ambientale, janë përgjimet e BKH-s, Buros Kombëtarit e Hetimit, dhe janë shumë materiale përgjime ambientale, survejime. Po janë prova para gjyqit ato? Këto janë indicie. A indicie, e pra. Por mbështetur në këtë vend deklarata, është me perceptim që je fajtor dhe ajdut. Futin brenda, prova s'ka, po ka perceptime. Që i duhet thënë dhe kjo. Këtu qëndron ajo dilema që se ka folë ai Dumani tani. Dhe ka thënë gjëra të rëndësishme. Po prap nuk është provë që të futet brenda teatrit, Ylli, se ashtu mund dali dikush nesër të flet për ty, nuk ka lidhje kjo punë. Ylli ka ca. Ato duhen mbështetur. Dumani me këtë punë është më. E mole ti jetë marrë më Ylli, po tani dëgjoni ali, nuk janë provat mjaftueshme për të futur teatrin brenda, duhet të them. Prandaj gazetarët do të vazhdojnë të ndjekin procesin me transparentë. Ishte ashtu, do ishte gjithë dënyaja brenda, e kupton? Okej. Po ne kaq kemi, e kupton? Ndoshta në emision të tjerë do vazhdojnë tani. Doli këtu te Kodra, u fut mbrapa, i vuri kopurën te koka, të gjitha këto, por ne nuk mund të spekulojmë më tej kaq të informacioni, ajo ishte ishte unë me sa dëgjova ishte një informacion shumë i sipërfaqshëm, shpesh dy autoritetet që dolën në konferencë shtypi deklaronin që
për sekretetime, sekretetime, sekretetime. Pra, jemi kaqë. Dhe më thënë, gjithçka është gjysme e ersuar e gjithë dhe ne do të marim informacion në didi do të vinë. Jo gjithçka do të kemi sot. Andojnë a faleminderit shumë. Kënaqësi. Kthehemi te pse ne sot jemi në studio. Të lutem regjia të biseda me prezidentin Ilir Meta. Sinkronia. Është e paqartë se kush e ka paguar udhëtimin në Washington, sepse më 20 janar 2017, Meta ndau një foto të tij dhe një kolegu në inaugurimin e Donald Trump përballë Kapitolit në Washington. Për të fituar akses në inaugurimin dhe zyrtarët republikan, ata thuhet se lobuan me zell përmes një kompanie guask qipriote. Kostoja $700,000. Deri më sot është e paqartë se kush ka paguar në të vërtetë për të. Vetë Meta pretendon se është ftuar nga republikanët. Sipas dokumenteve gjyqësore amerikane, $700,000 kanë kaluar përmes kompanisë offshore Dorelita Limited nga një avokat i afërt me Metën. Në listën e tyre të dyshimt të shpenzimeve, 50.000 euro në muaj për takime me senator amerikan, dark, udhëtime dhe me sa duket edhe operacione estetike për zonjën Meta, Monika Kryemadhi, e cila mori kryesinë e LSI-s nga bashkëshorti i saj. Pra, zoti Meta, ne si sapo situam gazetën austriake, kronën në Zeitung, thot se ju keni përdorë $700,000 për të lobuar shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe se bashkuarat e juve bën shpenzime e mira euro për operacione estetike. Po. A keni paguar ju ndonjëherë kompani lobimi për të siguruar takime në shtetet e bashkuarat Amerikës? Atëre, është për të qeshur. Po edhe për të qarë që dhe shtypi austriako, shtypi e gazet, është u është dëhëm bulevardi, përdoret për qëllime tërsisht spekulative, për të mos thënë edhe mafioze, pasi kjo do të provohet në gjyq, dhe gjyqi është një proces i pakthyeshëm në këtë rast për këtë lloj gazete, qoftë për faktin që unë jam në detyrën e presidentit të Republikës, edhe kjo kurse si nuk duhet kishte ndodhur, edhe nga pamja profesionale edhe etike, sepse në një rast të tillë gjithmonë dërgon pyetje dhe palës e cila akuzohet, dhe në qoftë se pala në këtë rast presidenti apo zyra president nuk përgjigjet, atëherë ata mund të vazhdojnë me të dhënat që kanë ata apo që supozojnë se ata i kanë, për më tepër që është edhe një shkrim fajm. Duhet atere, ketë më shumë të drejta presidenti i Republikës e sa një qytetari thjesht. Jo, jo, por në çdo rast nëna profesionale ju kur akuzoni dikë, edhe mund të pyesni apo jo. Po, pra, po, se e vlerësuat atë të president, është njësoj. Jo, desha të thosha që po të mos kështë që president e nuk do të humbisja shumë kohë, sepse është që banal si shkrim e si artikull, por pyetjes tuaj konkrete mund të them. Në të njëjtin vend ku kam qenë unë me zotin Petrin Vasili, aty don, ka qenë edhe zoti Medium duket, mos më mend, ka qenë zoti Klosi, ka qenë edhe deputet të tjerë. Nuk besoj se dikush nga ta ka dashur për shkak funksionit që kam patur, të paguaj aty, sepse aty është vendi ku vend të ftuar nga komiteti organizator, pra pjesa e Kongresit. Ajo është e verifikueshme, nuk ka ceremoni më të sigurt në Shtetet Bashkuara se sa dita e inaugurimit të presidentit, ku çdo gjë është e përcaktuar. 7 kilometra ti sfutesh do me makinë, do futesh kudo me ato ftesat sipas vendeve të përcaktuara dhe aty ishin dhe janë vendet të kuftohen pikërisht personalitetet që janë miq të Kongresit. Dhe unë isha kryetari i kuvendit dhe nuk isha asnjë arsye që unë të bëja një pagesë apo të merja një bilet me pagesë për të marrë pjesë në një ceremoni inaugurimi. Për më tepër, që as nuk ka pas në një tentativë, as në një përpjekje për të bërë një fotografi me presidentin Trump në atë moment. Në fakt, e vetë mja gjë që ekziston, e vetë mja gjë që ekziston dhe që shumë transparente, se gjithë shka tjetër është një trillim mafioz edhe ordiner që bie qartë era i qenerator, është pikërisht kjo që u atëshova dhe juve nuk e di, a i keni ju, është një pages $15 në janar,
Po, ka patur një kontratë. Më falë. E bërë në një bankë shqiptare, me vendim të kryesisë lësisë, para publike, pra nga parat e lësisë i forcë parlamentare, që është bërë për një kompani shumë të njohur amerikane, McKeon Group, e cila... McKeon Group? Po, e cila është raportuar me njëherë në departamentin e drejtësisë, i cili monitoron këto raste. Dhe kjo para pages ka qenë parasysh sepse kemi patur një rekomandim që ta merrnim këtë kompani për zgjedhjet që po vinin në qershor të atij viti, me qëllim, çfarë qëllimesh, ja ku janë edhe qëllimet tu, me qëllim për të bërë polling, pra sondazhe, focus grupe, për të mbështetur për reformën zgjedhore me administratën amerikane, me OSBE-n, edhe për çështje të tjera që kishin të bënin me protagonizmin e LSI-s, zoti Rakipi. Ekziston vetëm kjo pagesë që është bërë për atë kompani e cila është raportuar në datën 30 janar në departamentin e drejtësisë edhe asgjë tjetër. U bën bisedimet, por nuk u arrit dakordësia sepse ne kishim interes për një kontratë afatshkurtër deri mbas zgjedhjeve. Ata ishin kompani shumë e madhe, edhe merr me shumë aktivitete, ata donin një kontratë sa më afatgjatë. Dhe shumë nga ato punë që ata na i ofronin neve, ne mund t'i bënim edhe pa... Pra, është një kontratë, zoti president, me McKeon, me vlerë $15,000 për të lobuar. Po. A ka patur lidhje kjo me inaugurimin e Donald Trump? Zero. Jo. Zero. Ju në atë kohë ishte kryetari i parlamentit. Sepse isha kryetari i kuvendit dhe s'kisha nevojë unë për... Unë ishte, jo vetëm kryetari i kuvendit, po mund t'ju jap edhe gjithë ato rastet për para kuvendit, unë pritesha nga në kongres, nga autoritet më të lartë të kongresit republikan. Dhe gjatë kësaj vizite, dhe s'kisha asnjë arsye pse do të merrja unë një bilet si kryetar kuvendit për të marrë pjesë në një ceremoni të tillë. Pra, është gjitha një spekulim, pse bëhet kjo? Kjo bëhet për të thënë që po ja dhe Meta mund ta ketë pas një Bilal, po ja dhe Meta mund ta ketë një muzim, për të shmangur vëmendjen, për të bërë gjithësoj, kur kjo është tërësisht e pavërtet, edhe do të provohet në gjyqë. A, po, ja, kjo është ndihmës sekretari i shtetit për ambasadori Brownfield, që mbulon të reformën në drejtësi. Një nga nxitësit kryesor të reformës, sepse mbulojnë opdatin, gjithë programet e saj. Gjatë asaj vizite, ata të tjerë janë kryetari i ligjeve në kongres, Pete Session, tjetëri kryetari i Komisionit Sigurisë Kombëtare, dhe këto të gjitha kanë qenë të hapura, kanë qenë me ambasador, me përfaqësues të tjerë të kuvendit, kështu që nuk kishte asnjë arsye për, është vetëm një spekulim, që i padyshim dikush ka financuar për të bërë një artikull të tillë, me qëllim që të merret këtu, edhe të qarkullohet ai sa mund të qarkullohet. Presidenti, është ndërprerë kjo kontratë lobimi për para përfundimit, dhe nëse po, pse? Po, kjo është ndërprerë dhe mos gaboj, pra vetëm kjo pagesë është bërë dhe është njoftuar fara që nuk ekziston, nuk vazhdon më kjo kontratë më pas sepse palët nuk kanë dakord. Ata e donin për shumë 2 vjet, ne s'kishim interes sepse ishte edhe shtrënd. Ne kishim interes për 5-6 muaj, nuk ura dakord dhe kaq. Dhe është njoftuar departamenti i drejtësisë. Çfarë do që të jetë kjo, zoti president, do të thotë që është gjetur një moment shumë interesant, që është lobimi që për politikën shqiptare ka qenë në qendër të gjithçkaje. Politikanë shqiptarë për të qenë të ndershëm tani duhet të themi që kanë vrapuar me para të mëdha, me thasë, dhe i kanë çuar këto në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bërë fotografi të shumta, të panumërta dhe ide që na i sjellin ne këtu dhe i shohim ne që të mbysh në mbushet mendje që jo vetëm Amerika i do këta njerëz, por ja këta janë në rrugën më të drejtë që ka ndërtuar Zoti, ai i lartë. Kjo është... Zoti Meta është nga që ata që ka hapur këtë praktikë. Si e kam hapur unë? Atëherë me Anastas Angjelin, atëherë. Kur? Kur shkuat, ke kur? Kondolesa Rajs, ke Bushi. Po pse më që Anastas Angjeli, më atje, po që unë Anastas në atje. Fotografit, thash, ka rëndë si kush ishte shkesi. Si fotografit. Do me thënë, politikën me fotografi që unë po të dojnë me presidentin. Se donde të paracitesh naci, që kur e bëri naci atë, kjo është gjë shumë normale. Pa ishte aty, më falë. Ska rëndë si kush e të qoj tjetëri. Më falë, jo, ka shumë mundësi. Ishte para zgjedhjeve, ta kemi formal. Jeni... Po së shta shumë. Jeni nga parët që e keni aptë të praktikë. E para, tu më falë, se më kam shumë respekt për ty, po këtu po ja fut kot komplet se ti ke dëshirë tani të bjesh gjithë dhe njësoj. Më falë, më falë, s'ka problem. Do të marrë me qëtësi këtë gjithë. Po, me që shumë qëtësi. E para e ka qenë një vizit, po ka qenë para zgjedhjeve, po ka qenë një mbështetje për mua si kryeministër, se kam pas marrëdhënet të shkëlqyra, ka qenë zyrtare,
takim zyrtar me Dick Cheney, zëns president. Zëns president. Takim zyrtar me Colin Powell, sekretar i shtetit. Takim zyrtar me Ash Croftin, atë sekretarin e drejtësisë, prokurorin e përgjithshëm, zyrtare këto. Ka qenë takim zyrtar me me Condoleezza Rice, më vetë prit. Që ta themi tamam si është e vërteta. Mund të pyesni edhe zotin Milos, ka qenë ministri i jashtëm, dhe ai nuk erdhi dot, sepse në agjendën zyrtare që kisha unë, nuk ekzistonte i takimi me presidentin Bush. Ta një të tërgoj unë si u bë, foto e me presidentin Bush. Kjo futë si rastësisht. Më falë, jo nuk futë rastësisht. Mund, jo, mbajmë... jo, po të them të gjë. Ambasadori Amerikanë atë konë tiranë, më falë. Se jepe të vëklani, kronika, po, falë, të gjata, po, shumë mirë bëndë që jepe, po. Ambasadori Amerikanë më tha, kjo është programi vizitës. Më tha, për vëndës si Shqipëria, më tha, zakonisht nuk është kjo, është president me president, edhe... Në fakt u krijuar një handikap atëherë sepse një javë më parë Bush i priti presidentin Trajkovski të Maqedonisë. Më fal, jo, më fal. U krijuar një shqetësim në ta sqaroj për hir të vërtetës, si ndodhi takimi. Dhe takimi ka ndodhur këtë mënyrë. Që unë i them, po s'ka nevojë pse do të takojmë presidentin Bush, ai sa ka ardhur në zyrë, sa ai që kishte 5 muaj këtu. Sa s'ka as nevojë, këto në rregull jemi ne, s'kemi asnjë problem. Faleminderit shumë. Kur vëmë atje ne, natko vjen Trajkovski ish presidenti i Maqedonisë rastësisht sepse vjen për punë marrëveshjes së orit që duhet bësh marrëveshja për shkak konfliktit. Dhe kur vjen Trajkovski atje, ne u vëmë në një pozitë vështirë sepse kuptohet tani këtu në pozitë ishte doktori, doktori do thoshte atë priti këtë se priti sa të sqaroje këto çështje të tjera. Vetëm doktori, edhe na. Atëre, më fal. Atëre, më fal. Atëre, më fal. Atëre, të lutem. Atëre un kam bërë një kërkesë. A ka mundësi ta takojmë qoftë edhe pak presidentin Bush. Sa për Bush. Një foto? Se shte edhe për një foto, tani s'ka nuk ka rëndësi. Ja edhe doktorit e këtyre. Tani, a ka mundësi? Po. Themi të vërtetën, si është e vërtetën. Vërtetën. Unë vërtetën ditë temë. A është më tepër kërë insistoj. Dhe, a ka mundësi? Sepse do të duke si kur atë këte priti, këtë se priti, sa të sharosh njërë dhe protokollet, po, më falë. Për foto? Po, prit, po, prit. Dhe, Dhe legjitime është deri. Fal, nuk ishte e nevojshme për e domosdoshme për t'u takuar. Se ti kur takon zëvendës presidentin një orë, kur takon sekretarin e shtetit, kur takon sekretarin e drejtësisë, kur takon gjithë autoritetet kryesore, kuptohet. Prandaj nuk u kërkua takimi, se takimi mund të ishte programuar më përpara. Për shkak të marrëdhënieve shumë forta që ekzistonin. Atëherë, ju lutem duam një takim, qoftë edhe sa më pak, sepse kemi këtë shqetësim edhe këtë dëshirë. Dhe ata morën departamenti i shtetit, ambasadën dhe njoftuan. Në një që se ka takimi me presidentin. Norën kaq, kur presidenti, kur kryeministri Meta të jetë në zyrën e zonjës Rice, do të vijë dhe presidenti Bush që të përshëndeten dhe shkëmbeni mesazhet që keni për të shkëmbyer. Edhe kështu ndodhi dhe ata bën edhe i deklaratë si shtëpi e bardhë për këtë takim, e cila nuk është se më shërbeu thjesht mua, por në një rast të tillë, sepse në fundit ne prap edhe aty edhe për Maqedoninë folëm kryesisht, se nuk është se ishte azhonuar me problemet e Shqipërisë, i shërbeu të gjitha. Pra kjo është e vërteta. Dhe zoti Milo e humbi këtë takim, për arsye sepse nuk ishte i programuar dhe ishte në Kanada dhe kishte programuar për të ardhur në takimet e tjera. Por çdo gjë është bërë zyrtare, dhe kurse si në kanalet tjera, sepse nuk kishte, atë edhe nuk para ekzistonin këto lobingjet, to kanë hyrë shumë vonë. Një detaj bëri kështu më përshtypje, pra erdhi presidenti te Condoleezza Rice. Po erdhi presidenti atje dhe kemi qëndruar gati 20 minuta. Se jam, kishte takim zyrtar. 20 minuta? Po, rreth 20 minuta. Jam kurios ta di, sa largë është zyra e presidentit nga zyra e Condoleezza Rice? Në këtë sedis, unë kam hyrë një... Të dyja në kraun për dimorja. Në e zetera atje dhe nuk e di nga hyrë nga dalë, po... Të dyja në kraun për dimorja. Janë të Lel West, pra janë të jatë krau përëndimor të dyja. Po. Se është një kra lindor dhe një kra përëndimor atje. Po, janë të përëndimor të dyja. Ajo që duhet të teksoj, zotë i Bushati, është që në atë ko nuk ishte dalë kjo moda, pak në vëndin tonë e lopinjë. Unë shumë njësa që ju jeni nga pionerët që njësët këtë praktik. Pre, ka mundësi të them një praktik tjetë që kam njësun? Para arsim, zotë i më falë, para arsim, para arsim, si kryeministër, bande... Nano. Majko, bande flamur amerikanë zyrë. Bande dhe flamujt tjerë. Gjë e parë që më kam bërë, kur kam hyrë në zyrë, i kam e gjithë flamujt, përfshirë dhe të Amerikanë, dhe kam mbajtë vetëm flamurin shqiptarë.
Ja me takimi. Për arsye, me presidentin fal, ku ka ardhur presidenti Bush aty. Tani Bushat këto janë normale tani i theresin ore. Lobimet të tilla janë normale. Jo, jo, nuk ka lidhje me ato, absolutisht. Se absolutisht. Ai ishte një Po tani presidenti tani. Unë nuk po them që nuk ka si lidhje me ato. Nuk po presidenti. Nuk ka tani nuk po presidenti nga zyra tjetër hyri aty. Nuk ka si lidhje. Si? Ju jeni nga para që keni ardhur. Është gënjeshtër, është gënjeshtër, është gënjeshtër. Po kur ka ndodhur si? Nëse. Ore, me skuq do bëj ky lobing, për me skuq. Bushi, Bushi. Jo, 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 jo. Po për me skuq do bësh si? Jo, jas pa fakte. Gjorgji, Gjorgji Njeri Papaxhani shkoi. Këto iden që po. Ore, zotri, të fotografi. Jo, mos ka lidhje fotografi. E Njeri vjesh ta ishte. Në Amerikë ta qesim këtu për zgjedhje. Jo, Gjorgj Bushi them. Iriu, o zotri, të kërkosh një takim, qoftë edhe për mbështetje. Doli. Mfal. Të kërkosh një takim. Fal, fal. Të kërkosh një takim, qoftë për mbështetje. Është legjitime. Po, normal. Po, problemi është të shkosh si groja e dikujt, kur s'të takon, se kjo nuk është normal, apo jo? Kjo Bushi bënde dhe gëtë. Apo të bësh pagesa të palishme, kjo nuk është normal, apo jo? Nuk është normal. Po mi pa kjo është. Si e binde mërë zëtëri? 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 Si e binde mërë Te zyre kongresa, si sa largë, shirë se kjo. Ata se morë informacion. Një. Po nuk ka rëndësi kjo, kjo është detaj kosa për batut. Pa e që më intereson është kjo, va, që si arritet a bindësh, është një sënda njësit të vijë këtë unë, kërë e plaku nuk e kam bindurur, i një fshatit e një brashnit, të vijë të zyre Ildur Akipit, dhe Ildur Akipit ngrihet vetë zyra e e thuaje emertinit, që takoj kërë e plaku një fshat të një brashnit, është e pa mundur ju në televizis, apo? Shiko, nuk është... Pra të regon që Meta është i paparë, vla, ka arritur, si ka arrit të abindi Kondoleza Rajsin, a man të lutem thuaj pak Gjorgji të vik tu, se më të dalë kek në Shqipëri se ma që do si të takoj. Qelsi ka Angeli duhet kërkuar, Qelsi. Ka qënë një... Në falë, ka qënë... Qelsi, nuk besoj. Ka qënë... Ani Gjorgj Bush ka mbet për të gjithë anë i. Një super miliarder si e... Të lutem, të lutem. Për më varët kështë i thotë ati? Të lutem. To janë spekulime... Po t'ishtë, po t'ishtë një tatë majtë dhe mu të bërinojnë gjithë. Ta djatë të djo. A i takim... Kështë ju djatë e bërë edhe? Zoti... Jo, George Bush është i djatë më sotë rejë. Unë mund të japë shpjegime me qëshë. Ky takim është bërë për mes Departamentit Shtetit. Departamentit Shtetit ka marrë në mëngjes dhe ka informuar ambasadën Republikës Shqipërisë dhe ka thonë, në orën kaq, do të vi këtu dhe keni kaq ko, kryeministri t'japi mesazhe që do t'japi kaq. Me Bushin. Kjo është e vërtetë. Që ishte, po ishte e papërgatitur, po ishte pe pa. E ka përgatitur ata më zotëri. Na rekur prapo. Do t'i takojmë, ku do t'i takojmë? Kjo është mundësia. Ishte jashtë agjendës, po duhet të them. Po jashtë agjendës. Po këtë po them. Po prandaj është e bukur pra. Po, sepse u krijua një rrethant tjetër, erdhi presidenti i Maqedonisë. Çka Maqedonia më shumë se ne? Që të takoj ata dhe me jo? Pra, është më në Shqipëri se Shqipëri duhet foto, se kjo është e njëjta. Po vetëm kaq, po roli i qeverisë time për krizën e Maqedonisë ishte një rol shumë i rëndësishëm. Sigurisht. Po pastaj presidenti besoi që ka bërë më pak foto nga të gjithë kanë këta. Që pasuan. Nuk kam un probleme për foto ylli, do janë gjërat më. Se ata kanë bërë, kur bëri Luli Basha gjithë ato foto, llogaritë tani. Me ato kaq kontribute sa kish. Me nëse tani do të meta a... foto jash bërë nga fotografi zyrtar i shtëpisë së bardh, thotë gjithashtu. Zyrtar, fotografi zyrtar. Po, vazhdojmë. Se këta marrin. Zoti shteti me vetë. Po, po Blushi, po Blushi. Ti bën fuga, forse. Tani, Zoti Meta, përse me ndoni se gazeta ka botuar artikullin kjo, gazeta Austriaka, ajo është vërtet, është gazeta me madhe aty, është gazeta bulevardeske, realisht. Ure, pëse është pa emër? Pëse është krim pa emër, thani ju, po. Po, e para. Tu ke drejti. E dyta, pëse me atë me Petrit Vasilin, në zirë motje, jo. A djetë, ku ka qenë kjo me Petrit Vasilin, ka qenë në këtë vënd. Në këtë vënd, kush është shiftuar? Cila është karrika, numër, karrika numër 3, radha kaq apo jo? Atëherë kush e ka ftuar këtë? Arjan Çami, se ato janë të verifikueshme. Po me Petritin pse ka nxjerr kjo thua se kuptohet. Po çan nxjerrte, s'kishte çan nxjerrte tjetër. S'ka pas foto vetëm të Metës, se kupton, e vetëm foto mes duket të shkëllove. Zoti Rakipi, don është një shkrim i paguar për propagandë dhe për gjithë që pse mendoni është paguar? Siç paguhet. Për të thënë për ju që Po të ke bërë dhe ti të njëjtin gjë si të tjerë. Po të thonë çfarë doan, unë sigurisht që se kam bërë këtë gjë. Çdo gjë unë kam bërë dhe bëj transparente. Në fakt, kjo ka qenë forca dhe kjo mbetet fuqia ime. Në vitin 2016, Birn, që është një media serioze këtu, ka thuhet që ka bërë disa pagesa, 267.000 dollar nga kompania për kompaninë e lobimit të GSIS. Tarifë tremujore fikse 30.000 dollar.
Ajo, më të gjo, ajo është tjetër çështje dhe ajo u bë për çështjen e reformës në drejtësi. Pra, ishtë kishe... A është tjetër gjë, është dokumentuar gjithçka. Kanar prokuror, që kemi sjellë ne në atë kohë këtu, që janë taku dhe me Obdatin, që janë taku edhe me Euralusin, që janë taku dhe me PD në atë kohë, edhe Majorancën, për të gjetur dhe konsensus për çështjet e reformës drejtësi e çdo gjë tjetër. Ajo është shumë... Shikoj, çdo gjë ka qenë nga ana e Lvizjes së Elisë Pritëgrin, paktën prej sa kam drejtuar, ka qenë shumë transparente. Zotimeta, me shtetin ton? Zotimeta, bëj një pyetje se unë un tani kujtova. Po, unë. Po kjo kompania e madhe, i thotë kompania e njohur lobimi, ajo që paguat ju 15 dollarët. Po, me kont, po. Po, ja u kthye, parat mbrapsht kur kontrata u prish apo jo? Jo. Po pse? Që janë gringo, do i marrë lekët në fen. Fal. Ajo, fal. Fal. Po i sekondari, ju nuk kushtoj bot kontrata. Mi pa nuk e bëm. Por, apo ishte para dhënie që po nuk e bët, ato ligj u mbisni. Jo, prit. Ajo ishte. Ishte ka parë. Një kompani e madhe, tani duhet të vendosësh ti në pozicion e. Po pra, po, e imagjinoj, pra, imagjinoj. Të cilës i vjen një ofertë apo i vjen një ide që mund të keni një këtë punë partner apo i klient në Shqipëri për këtë punë, po a duhet bëj një research që të ulet? A të thuash? Ti do i bësh i propozim? A do të bëj propozim? Çfarë është kjo forcë politike? Çfarë kërkon kjo? Kështu që punën për ato para i ka bërë. Po pa dyshim, sepse janë bërë negociata, së shumë dërfort, ata kanë thënë, ne në intereson 2 vjetë, ne së në intereson dhe 2 vjetë, sepse ishe kojë gjatë. Është e qartë. Jo, Ili, unë kam një tjetër shqetësim për punë e lobimit. Unë se për gati 30 vjetë, ne shqiptarët, sidomos shqiptarët e Kosovës, kemi pasur do në lobist shumë të fort, më të fortët në të mundshmë në Washington, si Bob Dole, John McCain, Engel. Elliot Engel. Po presidenti aktual ka qenë një nga pjesë e këtij grupi, të cilët do nishin ata bashkë me çunën e vet, ai lobisti i parë. Po, të cilët do kanë mbrojtur me vendosmëri interesat e shqiptarëve në rajon. Dhe kjo plejad është larguar. Ti do thua se shqetësimi im është si duhet interesat e tyre në rajon. Jo, edhe të shqiptarë. Ne ata kanë mbrojtur. Kur i ke kërkuar jo. Shikoj, jam patur gjëra që më intereson si shqiptar. Ata kanë mbrojtur. Unë besoj që kjo është një vëritje me shumë vend të që a është patjetër. Dhe si mendohet që të zvendësohet kjo? Jam shumë dakord. Po ata kanë patur. Jo, jo, zënsuam. Një interes pozitiv do të thosha unë, sepse edhe ata kanë gëzuar mbështetjen e shqiptarë apo lobeve shqiptare në zonat caktuara të Amerikës, sepse edhe mbështetja është gjithmonë reciproke. Për ne është e rëndësishme t'i ruaj miqt, është e rëndësishme t'i shtojmë miqt, dhe në këtë hap kemi bërë drejtim, në këtë drejtim kemi bërë hapa mbrapa në vitet e fundit, dhe duhet të punojmë shumë për të patur sa më shumë për krahas, për Shqipërinë, për çështjen shqiptare në Washington pasi diskutim, por edhe në vendet kryesore europiane. Jo, tani, zoti president, unë besoj që pyetja ka një kontekst tjetër, për rëmë, se në qofë se ju e pyrët që si të zënësot kjo nuk kjo është zënësuar. Këta bëjnë foto për të nagënjurë ne, këtu. Dhe këto fotot, këto që thot ju, që bëjnë Kosovarët, për interes të kombit, për interes të shqiptarëve të Kosovës, e tjerë është një gjë krejt tjetër. Këta kanë bërë foto, vetë e i bënë foto aty, ble fotot në Amerikë dhe kaqë, nagënjurë ne këtuar. Këtu është problemi thelbësor, që këta kanë paguar para me thasë, pasaj kjo është. Por tani, kjo, 3 muaj pasi Ilir Meda do të largohet nga kryetari i shtetit, tani, ne duam të dëgjojmë pse bëhet kjo, zoti president. A, kjo s'më kërëm asë i shqetësim. Se tani, ju më thoni mua 15.000 dolarë. 15.000 dolarë mund të bëjë dhe unë me këta. Janë 15.000 dolarë të Lëvizjes së Elisë për Integrim. Të shpenzuar me vendim të Lëvizjes së Elisë për Integrim. Nuk janë para të publike të qytetarve shqiptarë. Para publike qytetarëve shqiptarë janë 430 milion euro të inceneratorve. Para publike qytetarëve shqiptarë janë 100 milion euro që po humbiten në arbitrazhet ndërkombëtare për shkak të shkeljeve të ligjit nga ana e qeverisë sonë. Janë edhe qindra milion të tjera me afera të Zoti Meda. Okej. Okay. Po në shkrim flitet për një dëshmitar që ka folur për gazetë. Keni ju ndonjë ndjenjë për këtë dëshmitar bëhet fjalë? Besoj se i vetmi dëshmitar që mund dali në gjyq do të jetë inceneratori i Tiranës, se dëshmitar tjetër nuk besoj se nuk ka çë të dëshmoj. Ka patur aludime në media që personi që ka folur me gazetën
në mediat afër të qeverisë përgjithsisht, shumë afër të qeverisë, është bashkëshortja e Kastriot Ismailajit. Keni një koment për këto aludime? A jeni një ju këtë zonjë, Vojsava Ismailaj quhet, dhe a keni një orë dhe a keni një lidhje me të dhe me bashkëshortin? Unë me të pëllëtëse nuk kam asë një lidhje. Bashkëshortin e kam njohur që në fillim të viteve 90, sepse dhe i kam mbaruar fakultetin e ekonomisë. Dhe për sa i takon folive të saj, shtypi pranë qeverisë tu, të punë ka çdo 2 vjet, çdo 1 vit, nxjerr lajme të tilla. Ajo që mund t'ju them është që unë i kam kërkuar që prej 6 vitesh, kur kam qenë detyrën e kryetarit të kuvendit të prokurorisë dhe institucioneve shtetërore, që ta marrin në mbrojtje zonjën, për arsye, sepse kam dyshuar që ndaj saj mund kishte veprime qëllimkeqe, për arsye edhe të problemeve të ndryshme dhe konflikteve që ka patur bashkëshorti saj me përfaqësues të qeverisë për çështjen e Qezit, ku aty kërkoi që të rriqej nga arbitrazhi, dhe së dyti dhe për shkak të gjithë tyre përpjekjeve që bëheshin që zonja në fjalë të bënte deklarata kundër meje, padyshim tërësisht spekulative nga personat afërt me qeverinë. Dhe për këtë kam njoftuar prokurorin dhe kam kërkuar prokurorisë që ajo dhe shtetit marrin masa për të garantuar mbrojtjen edhe sigurinë e saj. Kaq, asnjë njohje tjetër. Asnjë njohje, as me burrin, ë? Që ai tani vazhdon të vuajë dënimin në burg. Më thashë të bashkëshortë të saj kam njohur që në fillim të viteve 90. Ashtu siç kam njohur edhe Edi Ramën, edhe e njoh akoma, po kjo nuk do të thotë që Edi Rama ato që bën sot apo jo i bën në bashkëpunim me Ilir Metën, apo siç kam njohur edhe zotin Koka, e kam njohur siç njoh çdo njeri, por absolutisht që ai asnjëherë nuk ka përfituar për shkak të pozitësime dhe lidhjet e tij me Qezin janë shumë të hershme, janë që përpara se Qezi të vinte në Shqipëri, janë lidhjet e tij personale. Zoti President, ju jeni, do me thënë, numri një i shtetit, pavarësisht nga kompetenca që ka një kryetari shtetit në Shqipëri, por ka sens, bën sens, kjo momenti që Revizja Socialiste për Integrim është në krye të luftës për goditjen për inceneratorët. Kjo është një vërtet shumë e thjeshtë. Kam përshtypjen që kam qenë ndoshta i pari që 3 muaj para zgjedhjeve që në shkurt, thuhet që denoncu me numra llogari. Njerëzit që kanë ikur në drejtinë pa ditur, thuhet që mund të jetojnë dhe të jenë atje. Po të paktën dy prej tyre kështu janë të dhëna. Ju jeni prezident kryetari i shtetit dhe a mund të na thoni diçka më shumë se ju duhet të dini më shumë se ne apo ja. Më shumë se ne, sigurisht. Këtë çështje, për çështjen konkrete, mendoj që vetë procesi gjyqësor në Vjen, jo, do ta sqaroj. Do se mas na del pasaj si procesi doktorit që vazhdoi në Francë disa kohë, shumë kohë dhe nuk del. Tani, procesi doktorit në Francë është tjetër gjë. Tjetër gjë, sigurisht. Procesi këtu në Vjenë është i detyrushëm për palën vjeneze, pra për gazetën, edhe a i varet nga vullneti im. Vullneti im është dhe në fund për të shkuar këse qështë edhe për të ardhë ju këtu në studio me vendimin e gjukatës. Shumë okej, por ndërko... Dhe i kërkoni të shërblim, Meta? Dhe ba thëmë, dhe i kërkoni të shërblim, apo dhe e thjesht një gjëkshu... Ne po përgatisim, pa din, po punojmë për të gjetur përfaqësuesit tanë atje, edhe do t'a gjykojmë së bashku. Jo, e di pse them. Po. Se në përgjithësi këto shkrimi, kur janë dhe pa emër e kështu, do më thënë, dhe kur botohen, duket që janë të sponsorizuara, normalisht, me logik po them se s'kemi asë informacion, i bije që gazeta, dikush atje në gazetë, se nuk po them gjithë gazeta, i bije të këtë marë shumë, një shumë të madhe parash. Dhe do ishte naivitet që për shumë ju ta idhin në gjyqë, dhe të mos kërkonin, të mos neve paratët tipit që ju ka për dëmin. Pra ne them, se mos bëni gafë dhe thoni për shumë, do edhin në gjyqë dhe do marrin thjesht 1 euro, sa për morale, a duhet para e madhe dhe ata paguajnë. Nuk e besoj se do të jetë kështu, por mendoj që objektivi im kryesor do të jetë... Unë jemi bindur që kështu, por më këti qa do bënë ju. Falë. Objektivi im kryesor do të jetë jo vetëm për të fituar gjyqin në njërë 100% pa diskutushme, sepse është i fituar pa njësur akoma, por
për të kërkuar dëm shpërblim për imazhin e Shqipërisë. Po pra, jo për tim personal, se unë as votojmë në Vienë as. Po pra, po. Kushat, ato do ta mendoj. Se si ata do ta mendojnë dëm shpërblim të tillë. Gazetën austriake. Me shkrimin e saj. Jo, s'ka një gjë se mua shkrimi nuk më bindi. Nuk të bindi. Do me thënë jam, aty jam në i linjë me zotin Meta, po unë më tepër e kam të këto fotografit. Duhet të i gjurë dorë nga kjo. Dakord, jam edhe unë me ju. Duhet të ja, nuk, nuk kam, në Bushatin e nërvizoj që... Do me thënë... Nuk kam patur që limbe një fotografi, zotin Bushatin. Unë. Nuk po them që po. S'po i hyja saj keni paguar apo jo. Po çdo tani atje, ju keni qenë atër kryetar ku vëndi, nëzitojnë të gjithë, po përrohet Trumpit, shkoj dhe unë atje spektator. Në një ceremoni. Po së është thjeshtë, është bërë vizit, janë bërë takime, ju pat takime ndimë sekretarin e departamentit të shtetit për drejtsinë, takime me drejtuesit e kongresit, po sigurisht ajo ishte një eveniment. Nuk ka nevler. Ajo është më shumë që ti imponohemi shqiptarëve këtu ja, dhe ne ishim atje ku bë feste madhe e Trumpit. Ja, mos ka lidhje. Shqiptarët nuk besoj se impresionojnë. Është një kompleks tjetër. Fal, po ti ishte kështu, fal. Po ti ishte kështu. Po ishte këtu. Babara, po ti ishte kështu. Kur u bajo fotoa me Obamën atyre, bashkë me Bilalin, do kishte fituar, nuk ndodhi. Po ti ishte kështu dhe kur u bajo foto tjetër me Trumpin 2007. Po ky ka ikur nivele të tjera, Bilali haroje. Fal, nuk ka kone, nuk është kjo çështja. Nuk e presin më njerëzit, më amerikanët i duhet ky lloj imazhi në Shqipëri për të prishur pesëqershorin për shkakun, siç u prish marrveshja. Po kaq, jo se shqiptarët impresionohen që me që doli Meta apo X apo Y do votoj për me. Jo. Lidhu me këtë çështje. E përdorim këtë. Do vim tu, do vim pas pakosh, do sjellim do lexojmë vendimin e gjykatës vjen. Do lexosh vendimin e gjykatës, po zoti Meta ta shikojmë në një kënd tjetër këtë. Mos vallë bëni gabim jo në këtë histori. Se mirë thot Bushati, mirë tha se që... Po sepse sikur të veçojmë Metën ne, se dhe Meta e ka bërë këtë ta Bushati dhe ishte qartë. Edhe ajo me presidentin Bush edhe po ç'lidhje kishte me presidentin? Jo, jo, dorë mos e bëu këtu se zgjohesh mikrofon, po. Pra, e gjitha zoti president të gjithë kemi e kanë bërë këtë punë. Edhe ju, si, përfshirë dhe ju. Po vaje se si. Jo, të gjithë. Jo, një sekond. Bën diçka në rrugë politike. Duhet të themun se ne nuk u kemi thirrur. Bën rrugë të lishme. Jo, të mos keq kuptoni. Bën rrugë pa lishme. Nuk ju, ne ju kemi thënë ju, nuk ju kemi thirrur ju për t'ju thënë që ju e keni bërë gabim se të tjerët. Këtu e kanë bërë me, domethënë aq shumë sa kjo nuk ia vlen më bara që ranë disë është të turpshme. Ja vlen më ndonjë sapo e thash. Unë besoj se legjitimohet vjedhja e zgjedhjeve më në fund. Po këtë po themi. Po ylli. Po për kaj duhet më, nuk është thjesht një formë për bëjë njerëzit. Kjo licencë është dashur te zotit Meta, tani është soranist ai. Nuk e di, ka vjedh Meta zgjedhje, nuk e di, duhet ta pyesim. Jo, jo, më jo për të vjedhur zgjedhjet, më jo. Licenca me amerikanët 2001-shit ishin pak problematik. Licenca me amerikanët. Po. Ju është dashur të gjithë këtyre këtu, o Arjan. Po pra, po për çfarë ju duhet ylli? Për të vazhduar pushtetin. Unë po pra, për ka sens përpjekja me pagesa për foto. Po tani përveç fotove është kaluar në një stat tjetër. Nuk është budalli kjo. Ju çfarë vini re tani? Se ju jeni kthyer në sovranist tani bashkë me doktorin. Ndërkohë, pjesa tjetër është duke ecur shumë përpara. Nuk i mjaftojnë fotografit, zoti president. Është shumë më shumë se fotografit këto lobime. Se dhe bota demokratike është pak në dyshim. Pa dyshim. Sistemi vet. Pa dyshim. Sistemi vet. Është në degradim, është në degradim total. Prandaj, prandaj sistemi vet. Prandaj zoti ylli, mas 32 vitesh eksperiencë, u mendoj që ne duhet të kthejmë syt më mirë nga shqiptarët. Dhe së dyti, mendoj që vetë shqiptarët duhet të kenë më shumë kërkesë llogarie ndaj politikanëve të tyre dhe duhet kenë më shumë besim se janë ata zotër të këtij vendi dhe janë ata që e kontrollojnë këtë sistem edhe të zgjedhurit e tyre dhe të mos presin nga askush tjetër ta bëjë këtë gjë. Zoti Meta, të flasim tani disa vende një apërpjeku dhe po e bëjnë, për vijet në bëjnë, Polonia, Ungaria, Qekia, të gjera. Kalojmë një moment tjetër... Pra duhet një moment sovranismë në toja, për jo, se për mjaftë. Pa tjetër. Atere, atere kalojmë, do presim edhe gjyqin, do të imeda, e gjitha dhe do të këtu do jemis, po pasim, dhe flasim. Tane, të flasim pak për presidencën Meta. Jemi në finish, po mbyllet, bje do bjerë si pari. Asa në vijet, do? Kjo zjetë prap Meta, thotja. Po, e është po e bëri këtë drama pastaj ai. Qoftë se lejoni ta them si hipotezë. Ai merr shmimin nor. Qoftë se lejoni ta them si hipotezë, edhe pse duket e pamundur. Në datën 24 korrik jeni të ftuar për një sekondë. Jo, na ka thënë që datën 24 jemi të thirrur aty. Po.
Ore, unë po se duroni vapa. Unë po disha, ore, zotë Yulli, unë po disha Edi Rama. Qa interes do kisha ta lia metën? Jo, më këte e dim, po nuk është kështu. Në këtë rast, një sekund, politikisht nuk e kuptoj se pse. Është çështje për fundit. Momente këta atje, pushtetit janë të pavarura, presidenti është në opozit me qeverin, imazhi është më i mirë për farsën demokratike që duhet luajtur brenda dhe jashtë, ose kuptoj se duhet lënë që të hidhet në arenë. Zoti Çani, kjo është çështje që ka përfunduar. Zoti Meta, unë e di shumë mirë që ka përfunduar. Ne ja plotësuam herë dëshirën në zotit Rama në 2017-ën. Apo jo, ai insistoi me zgjuar. Do të plotësohet pak dhe un pikrisht te kjo pyetje jam. Kështu që tani kjo është histori që përfundon në 2014. Ora sikur ai ndrotë mendje i lirë, ti do thoshit. Arjan, kemi qenë bashkë në këtë studio. Është një histori e përfunduar kjo, zoti Çani. Faleminderit. Pra ti do ikësh edhe sikur të thoni jo muzik. Po e kam bëllë. Sigurt, po ndonjë. Jo, një sekondë, Jo, më zgjoj ndot këtu. Në 24 korrik do të iki, do të kishte ikur 126. Unë të kam thënë këtë studio pse sikur. Jo, jo, prit. Sepse, e mbamur kam thënë. Po jo, po kisha ca. Kam thënë i lirë, për çfarë bën molla? Pse pse sikën tani? Stop, sepse ja këtu jemi. Betimi kushtetues ka të bëjë dhe me afatin kushtetues. Kështu që betimi është i shenjtë apo. Ju zoti president, kemi qenë në këtë studio këtu. Çani u ka thënë, më kujtohet mua. Çani ka qenë në një panel tjetër shkollaku, duhet tjetër. Edhe ju keni deklaruar se do të qëndroni në kur Çani ju ka thënë që ore pse nuk ikën ai lirë tani? Çfarë është kjo gjë? Tu kuptohet që apo ndodhe gjithë pëse t'i ri. Edhe e pasë të morin shumë në atë kohë, ishe ilustre e gërë. Atër e gjitha. Dhe me thënë, dashuri urejtje ka qenë kjo puna të ndë me Ramën, si me të gjithë në këto 30 vjetë politikë. Më shumë urejtje. Po të ndja më shumë, sepse ti herë ke mbajtu njërë në palën, po shtetë herë tjetërën. Jo, më nuk se kam bajtu njëri unë... Si kam bajtu tani, 8 vjetë njërë, 8 vjetë tjetër... Ozë të tri, unë kam... Balanca... Po mi më falj... Tani i vetë këmë, tani këj ka kemë dajtë forta... Se kam kryu balanca, kjo është tjetër gjë. Dhe me ndoj që kjo është një vlerë, edhe kjo është një merit, për nuk është e mbaju më të më shati të kundërtën. Falj, po mi dakord. Në kohën kur, në kohën bilek më kujtohet, në një intervjis që unë kam bërë, kam qenë televizion tjetër, u shati të është i ke mbaju në kohën kur duhet i flakin. Për shëmbull. Së kujtohet i të ora një se kemi bërë. I tani më vërmu, nuk do të bëj pyetjet në vëndin tim, nuk do ishte nuk do të të lodhi, nuk do të të lodhi. Nuk do të flasë, pra, prezident, si me ndoni tani sot, bëtë mirë që qëndruat dhe qëfar fituat ju duke qëndruar si prezident dhe qëfar fitoj Shqipëria? Se mua më duke se Edi Rama fitoj këtu. Ndo shta ne do të bëjmë një bilancë... Nëme, edhe tani dhe të bëjmë... Po, edhe tani e bëjmë aji sa mund të bëjmë. Po. Se pari, unë nuk e mora këtë post për të fituar diçka, për kundër azi, unë u përpoqa, se ishe koha qadrës atëre, ju e mba një mënd, dhe ishim para i krizet madhe që PD-at mos synte në zgjedhje, u përpoqa madhe që presidentin, t'ja jepnim, se unë isha në majorancë me Ramën, t'ja jepnim opozitës si një motivim që ajo të hynte në zgjedhje, përveç edhe disa elementet tjerë që ishin të përfshira tek paketa me Kalisteri, i cili erdhi këtu me kërkesën time për zgjidhur krizën. Ishte qartë që Rama ishte shumë interesuar që unë të besha president i vendit, sepse mendonte që në këtë mënyrë i kryeshin gjitha hapësirat për të eliminuar lësin më pas. Vetëm një që pa fotur në xhep ishte ti dhe Lulin e kishte fotur. Dhe po ju pse e pranuat? Më fal. Ju pse pranuat? Ju e dini qëllimin e Ramës. Po, unë e pranova sepse unë kisha shumë dyshime që PD-ja mund mos hynte në zgjedhje. Zgjedhja do të ishte një problem i madh. Dhe në rast se unë nuk do të pranoja, sepse nuk është se Rama pranonte dikë tjetër nga ana e LSI-s, atëherë ai me format e, që i dinë mund të merrte ca deputet dhe të zgjidhte një president kukull të tij, gjë që prapë nuk do të ishte një gjë e mirë, ose president do mbetej të zgjidhej mbas zgjedhjeve, të cilat do të ishin të kontestuara për shkak mos pjesëmarrjes opozitës dhe do të ishte një institucion gjithashtu jo shumë legjitim. Pra un pash më shumë interesin e vendit se sa thjesht interesin tim. Dhe vetëm kaq. Po dhe besi... mbasi u zgjodha president, fal, insistova për futjen e PD-s në zgjedhje dhe thash unë për këtë çështje përsëri vend dispozicion edhe do rreqe pra, nga president që isha zoti Meta, zgjedhur. Zoti Meta, ti e duke na thënë që më shumë të vinë se i PD-ja sa vetja jote. Jo, nuk është çështje PD-s, po ishte interesi i vendit. Po pra, si do shkonim në zgjedhje pa të paktën 40 e ca % të Shqipërisë përfaqësuar. Ai është normale? Ai vendosë se sakrifikoi LSI-n. Shumë mendova. Shumë mendova. Do vendosë se sakrifikoi LSI-n. Jo, nuk është se mendova se do sakrifikoi LSI-n. Po e thënë pra që Rama mohoj, do të bëhet president që të zhduket LSI-n. Sot kjo është shumë e qartë. Atëherë ti nuk e kishe të qartë.
Atëherë, jo se nuk e kishte të qartë, po nuk mendoja se kjo ishte gjë kaq e lehtë për të ndodhur, siç edhe ishte e pamundur të ndodhte, nëse LSI-ja do të kishte ndjekur ato këshilla që unë ja dhash për çështën e mandateve. Pra është komenti që e bën tani. Po tani, tani, po patjetër. Ushat. M'fal, nëse unë do ta dija që sot e kësaj dite demokratët do të ishin në këtë situatë, që është një situatë tërësisht pa kuptim. Atëherë edhe që do të ndodhin këto ngjarje siç ndodhin në këto 5 vite, nga 17 maj tek, po të jemi sot apo jo? Sigurisht që do të kisha hyrë në zgjedhje, do të kisha marrë 50-60 deputet, do t'i blinde Tirana 10-15, po Shqipëria sot do të ishte tjetër, do të kishte një opozitë shumë herë më të fortë, më të fuqishme, më me integritet. Po nuk mund të flasim sot apo jo, kur para 5 vitesh disa gjëra nuk e kishim të qarta. Lidhja e tyre që ka qenë fortë dhe ka qenë e fortë. Jo, këtu vin gjithë gjithë kur i thresim ne, na thonë nuk e kishim të qartë. Vjen Sali Berisha dhe thotë një gjë. Tani të mundoj. Unë nuk e kisha të qartë për Luli Bashën që ishte kështu. Tani kjo tani paqërsia zonë president sidomethën. U për tani nuk është shkencë eksakte politika apo? Jo, nuk është punë shkencë eksakte, po këtu na dalin të gjitha gjërat pasaj që nuk e dinim. Po shumë gjëra. Se për shembull ju e përshkruani Edi Ramën si njeriu më zgjidh që ka patur ndonjëherë Shqipëria. Po kështu dhe Lulzim Bashën e konsideroni një zhgënjim dhe pak a shumë tradhtar. Si ka mundsi tani që zoti Meta nuk e kupton kaq vonë këto gjëra? Tani se kjo nuk ka shumë kuptim tani. Ose neve jemi popull fare. Zoti, krunde dhe na thoni çat doni? Apo jo, zoti Rakipi. Tani unë ju ftoj të jemi pak më racional. Jo, unë pyetje kam, pyetja nuk është asnjëherë gabuar zoti prezident. Tani, Lul Basha doli kështu siç doli, Edi Rama kuj doli. Tani, e bëri, zoti Bushati, ja bëri Berishës të pyetje, dhe ju fshe pake, ju fshe sa liu. Nuk mbajt përgjësi për Lulzim Basha. Unë po t'a bëjtë e ty. Nuk mbajt përgjësi as për Edi Rama, unë mbajt përgjësi për veprimet e mija. Ore, po e the pas 10 vjetës, shumë shkuptim kam, o po e the 10 vjetës që jetë dramasht. E thua me vonesë, më zotri. Edhe për Bashën, Luli Basha 10 vjetë kryetar Partisë Demokratike. Po mi është fajim që është Lulzim Basha. Jo, më duhet të them të kur. Si, si kam thënë. Tani del tradhtara i dhe kështu. Po jemi. Edhe Edi Rama tani del. Zoti Rakipi, qëndrimet e mia edhe për 17 maj. Edhe për djegjen e mandateve, edhe për zgjedhjet vendore. Por prapë edhe ti aty e kupton. Bojkoti jo s'jam ashtu. Edhe për bojkotin që i ka bërë qëllimisht Lulzim Basha reformës së drejtësi, që t'i lehtësonte kapjen sa më shumë Edi Ramës të gjithë drejtësisë. Gjitha këto, unë këto i kam thënë, ko pas kohë. Por, po të mbaja i qëndrim, do shta, si do dëshënë t'ju për para zgjedeve të 25 prillit ndaj Lulzim Bashës, kur kritikat e mija kanë qenë shumë të qarta edhe në drejtim të opozitës, atëre do të bënit fajtor Ilir Metën për një situatë tjetër, kur problemi nuk ishte. Fajtor në këtë vend jemi të gjithëre. Dhe ta kërë të gjithë. Problemi është, po themi një gjë konkrete, zoti prezident. Unë në çdo kohë, mendoj që kam bërë zgjidhjen më të mirë të mundshme. Dhe kam parë interesin e vendit. Po ku ka parë interesin? Si se kam parë? Se këtu interesi i Edi Ramës ka dalë, i Sali Berishës, po mi e ti ka dalë, i Luli Bashës 10 vjetë, qa interesi ka? Zoti... Ku e interesi e njerëzve këtu? Jo, jo, interesat e njerëzve janë, sepse po të filloj unë të rendis të gjitha aktet apo veprimet të ko pas kohë, ato i kanë shërbyrë vëndit. Për situatën aktuale, kemi që një kurth, kryetari opozitës ka qënë, kapur, nga kryetari qeverisë. Presidenca Meta. Pra nda jemi këtu. Qëfar është për ju presidenca Meta? Tani jemi në finish. Janë mbyllur logarit, duket, kjartësisht që nuk është me zoti Meta. Asta si djetë. Për lere tani, ka përfunduar. Për lere një këtë temë, bisedoni njërë tjetër, kur të mos jemë mund të bisedoni qëtë njërë tjetërën. Këtë qështë presidenti Meta? Jo, pyri që mendon a i që të kundushtosh. E di, nuk do bitë batë, unë pranë që do vërëndje, do kritikë bërshatit. Unë kam një problem, që unë në pikat kryesore të presidentit, të presidentit zotit Meta, kam qenë pro, sidomos në këto aktet që është bërë barikadim në tre vjetë e fundit, sidomos. Por, mua, po më theti që po më leti ta bëj se mos më thosh e kam pik pak më vonë. Jo, jo, nuk e kam. Ajo që më shqetëson mua me zotin Meta është ikja e tij nga presidenca. Në që kuptim ikja presidenca? Presidenca është akti i fundit i një politikani, normalisht. Pra, kur shkon presidencë, mbyll karrierë. Zotin Meta nga ka premtuar që kthehet në LSI.
Në çfarë situate jemi ne tani? Ne jemi në situatë, një shqiptar me bon sens të mund, që kërcënohet nga pushteti për jetëshëm Edi Ramës që ka kapur gjithçka. Duke u rikthyer Ilir Meta në politikë, në PD rikthehet Berisha, krijohet stereotipi i politikanit që nuk shkullet nga Shqipëria. Pra, dhe nga ushtrimi i përgjithësive i pushtetit i të qenit protagonist. Indirekt, edhe kthimi zotit Meta në LSI dhe kthimi Berishës, i japin shkas alibiste Edi Ramës për të qenë, për të vdekur në karrige. Kjo më shqetson. Pra, do me thënë, duket si kur të them, unë po kthehem në LSI, unë jam i domosdoshëm për LSI-n. Kthehet Sali Berisha, unë jam i domosdoshëm për PD-n. Dhe atëherë Edi Rama thot, dhe unë jam i domosdoshëm për Shqipërinë. Këtu se cili kap, aq sa ka mundë. E qartë. Tani, u mendoj se kjo është një analizë e juaja, shumë e respektueshme, edhe intriguese, njëkohësisht. Dërsa, përgjigja ime është kjo që, kur unë kam zgjedhur këtë detyrë presidenti, që s'kam qenë shumë i sigurt. S'është problemi jonë? Më falë, jo, nuk është jua, jo. Që s'kam qenë i sigurt? Jo, nuk kam qenë shumë i sigurt nëse ishte e përgatitur LSI-ja atë politikë që bëri Ilir Meta për të dhe për raportin e saj me vendin, ta vazhdonte më tej, por mendova në çdo rast, fundit le të jepet mundësia dikujt. Kjo është arsye. Më fal, nuk është arsye më shumë për tikur. Më fal, fal. Në qoftë se ju keni drejtuar 8 vjet një parti që është e pa, të lutem. Atëherë ju s'keni bërë detyrën tuaj. Më fal, patjetër. Dhe e mora detyrën e presidentit për interes më të madh për vendin, e sqarova më parë. Sepse mendoja që duke i lënë Edi Ramës një kukull, do ishte i veprim i gabuar. Duke lënë çështën president mas zgjedhjeve kur të mos hynte opozita, prapë do ishte institucion edhe i kontestueshëm dhe e kam bërë këtë akt dhe kam bërë shumë mirë, nuk jam i penduar sot për ato rrethana që kemi qenë edhe ku jemi. Normalisht është ashtu si shtoni unë, në vend normal mbaron detyrën e presidentit, merresh me diçka tjetër, nuk e përse kthehesh në politikë aktive. Por nuk besoj se jemi në një vend të tillë. Këtu është ekzekutuar vota e lirë. Këtu po thoj se nuk ekziston liria, jo vetëm me shprejes që provon për këto bjen dakord, në korris, po, falio, gjitha, gjithçka është përkejsuar në mënyrë dramatike. Dhe një problem tjetër është që për fatë keqë nuk kemi parë në gjithë të vite një leadership të ri që t'i qëndroj gjithësaj trysnije të kësaj tiranie dhe temi. Nuk del, po suap vendi, po kryo, se unë jam dakord me panoramën tuaj, që këtu vendi nuk është normal. Po marrë një rast. Skaliri shtypi ka oligark, ka vidhet vota tjerë. O zotri, kam një pyetje për ty. Por, pyetja, çdo shqiptar që na dëgjon thot, ore, këto të zeza janë shumë të mdhaja. Po këto të zeza, vetëm Ilir Meta që ka i zotit i luftoj? Po nuk po them. Nuk pas ka njëri tjetër? Po e di që do thonë? Ju rikthejnë. Dakord, në mërë të saj, po shumë shqiptar tje, e di që do thonë? Po. Qofë se Ilir Meta nuk thejet? Po një për këj Ilir Meta e mbyllë atje, shikon në punë të veta, edhe ne që po na shtype, po na shkatron këtë tjetri, po na le... Këtë thot dhe Edi Rama, dhe i legjitimë. Unë e emër të njerëzve nuk e lëshoj, mua më duham, se kujtë alëm i Lirit dhe Zaliutën? Pa tjetër, tani, se qëfar thot Edi Rama, ne edhim. Unë këtë e shosin një obligim. Pra ndaj ke, ose keni mundësi modelin Rama, ose antimodel. Jo, nuk kam lidhe modelin Rama. Ose kryojt një antimodel. Kam mundësi të... Unë kam antimodel, me të gjithë. Kush është antimodeli im me ta? Antimodeli im është që unë gjithmonë i kam qëndruar kushtetutës. Jo këto 5 vite, i kam qëndruar që kush bërë kushtetuta në 98-ën. Unë kam patur marrëdhënie më të mira me presidentin Mejdani, kur ka qenë ai president, krahasim me gjithë kryeministrat e tjerë, sepse respektoja dhe për shkak të kushtetutës, edhe nuk kisha një tendencë për të marrë kompetenca që i takonin në presidentit, pra nuk është se jam president dhe kërkoj dikush të respektoj presidentin. Unë edhe kur kam qenë kryeministri, më shumë tre, kam pasur marrëdhënie perfekte, edhe ju e dini
shumë mirë. Tjetra, unë jam këtu tani, dhe do doja që dhe Zoti Berisha të ishte në politikë, pa i fletë vetë për vetën e vetë. Edhe çdo njëri tjetër me një eksperiencë që kemi detyrim ndaj këtij vendi, për t'ia kthyer pushtetin qytetarëve dhe për t'ia kthyer atyre përmes garantimit të referendumit që ne kemi në kushtetut, po që kemi bërë të pamundur për të zbatuar në realitet. Ditën që Shqipëria garanton dhe funksionon në bazë të referendumeve, pra që qytetarët kanë mundësinë të shprehen edhe të kenë kontrollin e këtij vendi, kam përshtypjen që ti nuk e për ta gjetë më Ilir Metën, jo në politik, po as në Tiranë, sepse është bërë shumë e vështirë për të jetuar në Tiranë. Por këtë unë e kam i detyrim dhe unë kam qenë gjithmonë koherent për çështjen e kushtetutës. Kam qenë gjithmonë kundër ndryshimit kushtetues që në 2008 që na solli në këtë situatë që ne sinjojmë deputetët që na dalin në nëpër televizione. Ky sistemi kryetarokracisë apo jo aty u instalua, është do gjë. Fal. Ky është detyrimi im. Më fal, ky është detyrimi im. Këtë mision mund ta përmbush vetëm unë. Jo, nuk e fash të gjë. Tu të gjitha në emër të saj bëhen. Edi Rama, këtë do nëse unë. Edhe po dua unë si shef do të socialistëve. Zotri, zotri, nëse unë po kaloj në opozitë, në kushte shumë të vështira, se ju dini shumë, ju jeni gazetar, po themi, opozitar dhe dini sa vështirësi keni. Dhe çdo njeri që është në opozitë sot e di se sa vështirësi ndjen. Unë po kaloj në opozitë, nuk po shkoj drejt të as pushtetit, as drejt kompromisit me pushtetin, po shkoj për një kaos që mendoj që është interesin e të gjithë dhe është edhe një mision i pa përmbushur për mua si politikan. Që mund të mbartë një vetëm jo. Nuk e thash këtë. Një pyetje kam unë. Të gjithë bashkë, edhe ju. Po, jo, ka një pyetje, duhet të kuptoj, a ndot kështu dhe, për të kuptuar situatën, Bushati tha pak më parë, një moment saktuar, njerës si Meta, si Berisha, që dhe si Rama nese, për shumë, që ose Rama do ikit në i ditë, një moment saktuar, kur shkojnë të kjo detyra madhore, po themi, ultime që është prezidenti, pas asa ikin, dhe Bushati ka drejt kërë e thot të gjë. Por, unë nuk janë dakord në Bushatin, në parim, po themi, se pas taj mund të këtë drejt, për që se më jep një shumë konkret. Në momenti që... Që se Bushati ndërson që situata në Shqipëri është tërësisht normale, ka shumë drejt. Po prapë, nuk është dhe kjo arsye. A ju do thoshe unë Bushati të shkjo. Si dhe ju e shton anormalitet. Bushati thot, po nuk i këtë ju, nuk vjen do të një tjetër, një iri. Pyetja unë që ju ka mundë në shkjo, Bushat. Një sekundë pra, kur iku Mustafa në Kosovë, po da bitë pyte se ti e njef Kosovën shumë një sekundë. Një sekundë, mos më të pritë. Erdën të rritë. A iku Berisha dhe Nano. Mos më të pritë, dhe jatë në sens bisetës. Abdi Gjiku. Kemi shumë demokratë. Zoti Meta, mos më të pritë. Abdi Gjiku, Bushat, kur iku ky Isa Mustafa, vla. Ishte për para se ti ikte Mustafa opozitar me Mustafën, apo Mustafa i hapi rrugën që erdi. E kam pyeti këtë, seriozisht, unë vedi. Unë besoj që jemi në funksion të Zotit Meta. Mos bëjmë replika me njëri. Jo, jo, unë janë funksion të parimit, pa shumë duhet Meta, nuk të ishtë dikush tjetër. Nuk kam përgjigje tani, se... Se? Po bëm debat me njëri tjetërin dhe presidentin spektator. Jo, jo, unë do të kuptoj, është drejt kjo, apo edhe jashtë do ndryshe, pra. Meta që t'i ikte, du t'kishe një rival. Kosovë ka një... Kjo po themon, pra. Me Bushati sot në do të një fjali time. Zoti Bushati thonë se gjithë se kujton se u bë debat me Bushatin, jo, fakt nuk debat me Metën. I kapjes shtetit. Në Kosovë ka një normalitet më të madh se në Shqipëri. Si normalitet? Nuk ka krahasim me Shqipërinë me Kosovën. Sepse ai është Kosova ka, jo vetëm ka shumë balanca. Ka drejtësi. Ka drejtësi të pavarur. Ka gjithçka është ndryshe. Ndryshimet janë demokratike. Maqedonia është shumë ndryshe. O zoti ylli. Absolutisht. Atëherë me që s'ka. O zoti ti nuk ke kurrë të ndihmosh një qytetar opozitar në pushtet lokal. Ai thërur po tishte. Zoti Rakipi, ti sot Shqipëri nuk ke një këshilltar opozitar në gjithë territorin e Shqipërisë. Dhe kjo nuk dëmton vetëm. Ti dorëzove vetëm. Të gjithë. Po mi pa dakord, po nuk e ke. Pse? Sepse ty ta kishe kapur leadershipin opozitë ta kishe kap. Qeveria. Kjo është vërtet. Ja. Unë mendoj do unë që... Jo, po se nëse i nuk ka kapi... Babara më ka për ata indirekte. Do një mandatën ata, hynë atë rrugë, s'kishe. Ta mërë gjalin, o i rrugë, mërë gjalin, vetëm falët. A i që deshë të thoshja unë me që nuk do në të përshajtë atë debat dhe drejt e ti, është kjo vla, në politik unë nuk di, më thoni një manual, ku në politik i hapet rruga dikujtë. Unë di që politika vla është raport forcë dhe i merret. Është humbje. I merret jetë. Është humbje fitore, humbje fitore. Prandaj me Bushatin s'mund të bëj dakord. Jo se duhet ta bëj debat. Humbje fitore Arjan. Nuk e kuptoj se si ka mundësi që unë të hap rrugën që s'kam presion. Duhet të kem presion nga partia ime që të iki.
Pra unë nuk e kuptoj ç'është kjo logjikë më, prandaj po them, a duhet të vazhdojmë me këtë lloj logjike apo jo? Politikanë të rinj. Nëse Papandreu Baba në Greqi janë me qenë. Po e di ti historinë, di ti historinë. Të lutem. E di ti historinë. Do bëni një tjetër. Po di presion ka Papandreu Baba. E hoqën. Jep dorëqen ikën. Po, ose hoqën, ose hoqën. I bën presion zotrit dhe ikën. Nuk vjen më Papandreu Baba thotë. Vjen Papandreu. Kemi debat kulturor o historik apo kemi ti bëj kulturë presidenti. Atë të pyesim presidentin, të pyesim presidentin. Po jam se doja ta pyesja presidentin. Jo, jo, më fal, aty te Papandreu. Më fal, te Papandreu, më fal, te Papandreu për rit historis duhet jemi të drejtë, më fal. Papandreu ishte një politikan shumë i madh. Dhe as nuk e llogarisë fare të birin për politikan të madh. Kë Jorgon? Po. Dhe, po më falë, dhe Papandreu... Naqin kishtë të gjëndë. Dhe Papandreu, jo, në momentin e fundit, ku nuk firmose do se ishë në spital, edhe i thamë tani ti jep dorëqe nga kryeministër, paso ku e kishte që e zgjidhte dhe kryeministrin grupi parlamentar. Që me tuba qasë. Dhe i bën presion për Aqin, gjithë njërës të afert që e kishte si njëri më besnik, pa e dinte kapacitetin e ti, dhe a i tha, jo, në asim njërë, tha. Paso ku fitohet. Edhe la gartë lirë, edhe fitoj... Simiti. Simiti si. Dhe Simiti si bëri gabim shumë të madhë, që ja la... Të birit. Të birit. Sepse Papandreu madhë kur nuk do t'ja kështë lënë të birit. Zotë Prezident e di... Se i biri ishte perfekt për ministri jashtë. Me fjalë të tjera dhe për njerëzit, po jo për... Kjo që po themi, po përpiqemi, po përpiqemi, themi ne është kjo, që kur ikën ti nga LSI-ja, mbyllet LSI-ja, kur ikën Saliu nga Partia Demokratike, mbyllet PD-ja, dhe po ti ikë Edi Rama nesër nga Partia Socialiste, mbyllet Partia Socialiste. E kupton çfar... Nuk jam dakord me këtë. Nuk mendoj se është kjo çështja. Po kjo është çështja. Fal. Çështja mendoj është që në Shqipëri ka nevojë për të forcuar opozitën. Dhe unë jam kontribut forcimit të opozitarizmit. A ka nevojë për të forcuar? Se vjen Abdi Xhiku që thotë ai atje me një njerëz me dy emra në mbiemër, po këtu vjen Alibeu për shkak të incidenteve me dy emra dhe ky. Po që s'ka asnjë vlerë. Si do vimo? Një sekondë se do votoj që të vimo. Ore, do thot ne po themi zoti president që këtu nuk ka garë. Dhe ky sistem vdes. S'ka garë, me vota bëhet gjitha, pse s'ka garë në PD? Çfarë garë kanë partinë? Po me vota fiton Besha. Si Lizë Socialiste prindë kem? Kanë garë në tyre? Po kanë një votë. Kur Çelçi ka më ylli, do marrin zgjedhjet presidenciale në Francë tani. Partia Socialiste, do në për 70 vjetë, ka qenë një nga dy forcat drejtuese, më falë, dhe përfundoj me 1.7%. Gjithë leadershipin e të majtës e mori një që kështë qenë para 20 vjetëve ministër i arsimit. Po zëtëri, po qarë... Po fletë për Francë. Lezë, do në të panështruar. Po ylli, po parimi është njësoj më që... Parimi njësoj është më... Po së janë parimet një lojpë. Po marat janë njësoj më një kanë ambicje... A i Francë është arë me garë, pra tu s'ka garë, Ili. Jo, mos i ka garë. Dëbuan nga PS-ja. Tu ka garë, fal. Tu ka garë, fal. Po politikan të rinj, o zoti Bushati. Tu ka garë, fal. Tu ka garë, po politikan të rinj, duan dhurata. Fal, duan dhurata. Po. Nuk duan të luftojnë. Nuk duan të sakrifikojnë. Edhe presin dhurata. President, të futim dy reklama që kemi ne të vetme dhe të vjojnë me drejtësia dhe ndërkomtarët. Jemi rikëthyër, zotin Meta, pas reformës në drejtësi, që e votuat edhe ju, si e konsideroni drejtësin sot? Presidentin Meta, na thot tani të gjojmë ne, që është drejtësia sot që ka votuar dhe vetë zotin Meta? Ajo që ka votuar zotin Meta dhe që është votuar në 22 korrikë për para 6 vite shkurnisha kryeta parlamenti, ishte dhe mbetet diçka krejt tjetër nga jo që kemi sot. Sepse është cënuar në të gjitha aspektet, reforma, dhe aqësa unë prej kohësh kam thënë që nga reformë u këthy në rama formë, pra zbatimi i reformës, ka marë tërsisht formën e dëshirave të zotit rama, pasi a i bëri gjithë shka, që atë që nuk e kapit do të me kushtetut, me ndryshimet kushtetuse të 22 korrikut, më pas ta kapte me ligjet antikushtetuse dhe me të gjitha
aspektet e tjera të kontrolit të procesit të vetingut. Unë ndihmoj shumë nga bojkoti i opozitës në këtë proces. Dhe tani rezultati ku është? Tani rezultati dihet se ku është. Jemi të dytët mbas Zambias për korrupsion. Jemi në nivellet më të ulta pra rrëshfetin në krahasim me vitin 2013 është rritur 3 herë që kërkohet. Jemi për investimet e huaja në rajon jemi të 84-tët kur Kosova është 50-ta, Maqedonia është 17-ta e kështu me radhë. Për lirinë e medias ju dini vetë se ku jemi, në çfarë situatë jemi se si rrëshqasim çdo ditë. Për sa i takon gjithë aspektet tjera që kanë të bëjnë me integritetin e qeverisë dhe qeverisës, e dini se sa mira tendera sekret bëhen, do në që nuk ka ndodhur kjo kur më parë, më të bëti tender sekret për çështje teknologjisë të shërbimit sekret apo të Ministrisë Mbrojtjes, po të bëhen tender sekret për shëndetësinë, për vepra publike, do në kjo është jashtë çdo imaginate. Ok, mos kalojmë tek këto gjëra të tjera, i marrim me radhë. Fal, po se këto janë, fal, këto janë rezultatet. Po na i thënë pika njerëz që pranojnë. Se njerëzit nuk kanë frikë. Të bëjmë pyetje pastaj. Po, dakor. Bëni pyetje. Sinkronin 2. Ja dëgjoj. Ardian Dvoranin, kampioni i antikorrupsionit me vul dhe me firmë të sekretarit amerikan të shtetit është futur në hetim nga spaku, në hetim për çfarë? Për një denoncim të kujt, për një denoncim të ati që jo unë, po gjithë Shqipëria, me zipret të asho për para spakut, Ilir Medhës. Pra, këtë drejtësi, që e ndërtove dhe ti. Jo, se kam ndërtojnë këtë drejtësi. Jo. Unë kam bërë çdo gjë. Ja, pse. Kam bërë çdo gjë që ndërtojnë drejtësia 120 votave. Që ti ngritë votën, dorë. Që ngritë votën. Votove. Po, shumë i bërë. Bere drejtësin, pritë më pritë. Po. Bere këtë drejtësi, ku ai sot thotë të Ilir Medha të shkoj. E ka bërë ai, e ka kapur ai. Si e ka bërë ai, po ti që këtë ashtetim. Ti vazhdon ti është kryetar shteti deri në korrik. Po jam u kryetar shteti, po i ka kapur. Atëherë ti ke shërbyer si fasadë. Jo, në fasadë nuk jam në fasadë. Po si si fasadë? Po presidentit duan të heqin dekorata tani ju. Po tani don. Po le tani ti tani ato ti kanë lënë ato. O zotri, po tani shkatrimin që gabai reformës drejtësi do të më faturoj mua. Që nga koha e Papa Kalistit, ku shpalli Skënderbeun në Atleta Kristi, don për herë të parë don që nga ajo kodon 6 shekuj më pas don kemi nga departamenti shtetit don një shpallje, një proklamim kaq të madh. Sa që shpallë Zotit Dvorani, një nga 10 kalorësit më të mëdhenj kundër korupcionit. Pse ju qepe me bukë në torbë Zotit Dvorani? Tani, besoj se e kemi të qartë që Zotit Dvorani është vetëm një keqëbërës. Dhe këtë gjë asë e ka ndryshuar dhe asë të ka ndryshon asë filloj certifikate që e mund të marrë nga kushdo, është e drejtë e ti. Së dyti këte ka certifikuar Komisioni Venecias. Ta lexoj raportin se çfarë thot Komisioni i Venecias për kryetarin e KD-s si përgjegjës për krijimin e incidentit të rënd midis presidentit, pranimtarit në gjykatën shtetuese dhe parlamentit, për mungesën e transparencës në drejtimin e KD-s, për përjashtimin e ombudsmanit nga KD-ja, për mos zbardhjen e vendimeve dhe diskutimeve të KD-s për gjithë atë problematikë që e la Shqipërinë pa gjykatë kushtetuese. Dhe e dini ju se kush ishte objektivi i tyre. Objektivi i tyre ishte që ti merrnin të gjithë anëtarët e gjykatës kushtetuese, që të mos kishte mundësi të krijosh as mendim pakice në gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Dakor. Te kjo pjesë bie dakordun. Po, çfarë problemi kam unë? Në qoftë se Dvorani është një gjykatës keqbërës. Unë e kam quar në spak. Po, di. Po, edhe e kam quar me fakte, mendoj, jo me deklarata politike, se çfarë ka shkelur, se çfarë ka bërë, gjithçka. Mendoj që e keni quar me të drejtë në optikën time. Po kush është problemi im? Ti thuash Dvoranit, keqbërës. Por ndërkohë, kur për videon e famshme me Dritan Prifti, Dvorani ju gjykoi ju,
ju nuk thoshit që mua mëndzorit pa fajshëm një keqbërës, thoshit, 5 gjykë kapës më dhanë. Pra, do me thënë, kur vendimet e këtyre keqbërzve na vinë në favor, për ne janë burat ndershëm, se votoj pro jushe i atere, mbaj mëndu, 5-0. Po, që thoshon, thoshon që unë jam fajtor. Jo, edhe ky bëri gabim. Jo, s'kam që bëj, ta keqbërzit pa dhanë ka fajsin. Zotri, nuk ka lidhje me këtë çështje. Jo, ka shumë lidhje. Po, s'ka lidhje fare, a është që çështje konkrete? Po. Kjo, më falë, kjo është që çështje konkrete dhe është me interes edhe më të madhë për publikun, sepse kënë bëjmë e gjukaton kështetusë. Pa të qimë. Dhe, a është fajtoraj për këtë përplasi që është kryuar? Dvorani mire kërë votonë promeje, më falë, jo, jo, po s'ka lidhje. Dvorani keqë kërë votonë kundër optikës time. O zotrin, që ose dvorani do kështë e respektu kështetutën, që pun kështë me dvoranin? Që problemi kështë me dvoranin? Po jo, mund mos e këtë zbatun dy rastet, se një gjukatës i keqë, në keqë besim, mund t'a ketë blerë e dirama, kur është e dirama në pushtet, por mund t'a keni korruptuar ju, kur keni qeni unë pushtet. Ju nuk keni përse të bëni autogol. Ju vetë thatë që përqenë është dvoranit, e qovem s'pa kështë drejtë. Pse kështë drejtë? 100% drejtë, dhe mund. Po, pra. Po, aty s'ka mund bëj autogol, jam i bindur për atë. Po, tyre që problemi ka? Po, jo, e kam të dy standarte që politika... Jo, s'ka lidhje mas u vlerësoj që ti ke gabim të një. Dakor. Qa faj ka mund? Pra, nuk është ti është keqbërës, a i në i moment, kur ju ka dhën juve pafajsin... Ore, ka blokuar, o zotri, ka bloku gjukatën kushtetuse. Erë në dytë munda këtë menduar ashtu. O zotri, ka bloku gjukatën kushtetuse. Ka kryu konflikt në disë presidentit dhe parlamentit. Ka nëzitur tjetërën të shkojt të bëj betim të noteri privat për një gjukatë kushtetuse. A ka ndonë e vënd tjetër të botës kjo? Apo, është përgjegjës për këto gjëra? Pse është përgjegjës, falë? Sepse i është kërkuar nga presidenti, është njoftuar që në përpara, të lutem, respektor adhën si pas kushtetutës. Jam i bindur, e kam të me vëmëndi atë pjesë. Të lutem bëjtë, pa tere të shartë, qëfarë problemi ka këtu? Por, jo, problemi është këtë problem standartet. Problemi është këtë dy standartet. Sepse në qofë se Dvorani është një gjykatës i shitëshëm dhe i bleshëm, kjo korrupton dhe vendimin që ka dhënë për ju. Pra, unë ngrej dyshime dhe për pafajsin e Ilirmedës për vitin e të në primë. Jam shumë dakord që ngrej dyshime, shko hapet qështjen nga e para, unë s'kam asnjë merë. Kryeministri... Për qështjen, falj, për qështjen për cilin po fletë kryeministri, ju jeni dakord që unë kam bërë shumë mirë... Dhe në vijim të kësaja, zoti president. Sepse nuk e kam quar në spak me deklarata politike, por e kam quar në spak gjithmon bazuar vetëm mbi ato shkelje konkrete, ligjore, falsifikime, që e i ka bërë, në kundështim dhe me vetë vullnetin antarve të tjerë të KD-s, dhe i kosisht me gjitha ato shkelje që i ka evidentu Komisioni Venecias, të cilin e thiri vetë kuvëndi i Shqipërisë. Qëndrojmë të SPAK-u, përse e quat në SPAK ish ministrin e LSI-s në qeverin Rama, të mjedisit, vetëm kura ju largua nga juve. Dhe në atë moment ishte burri mirë. Në momentin kur u shkput nga juve, donë... Këto janë pytje që i takoj në Lëvizje Socialiste për integrim së paris. Dyti. Nuk mund të fshim, bëjmë si struci, donë, nuk e kuptojmë që Lëvizje Socialiste për integrim nuk mban qëndrime të ndryshme nga... Po jo më mban qëndrime ndryshme, se qëndrimi në digjes mandatet e mbajti si pas qefit vetë. E mbajti kretë ndryshme nga qëndrimet e presidentit. Po, tani, vind të kërasti konkret. Ky është i rast shumë i qartë. I njëri ka shkelur ligjin, i njëri ka abuzuar, duhet përgjigjet para ligjit. Kur është evidentuar kjo shkelje, kjo abuzim, kjo gjë nuk është mbuluar, nuk është fshehur dhe kaq asgjë më shumë. Çfarë problemi ka këtu? Zoti President, kryeministri Rama ka kohë që thotë që, siç e pam edhe aty për ju konkretisht, që të jetohet Berisha dhe ju, i kërkon SPAK-ut. Po. Dijeni friksuar me një jetim i mundshëm i SPAK-ut? Zoti Rama ka ato frikrat e veta, ka ato ankthet e veta, edhe kërkon të qirohet për tyre të transferet e tjerë. Së dyti ka shumë shok, shumë ish ministra, shumë ish deputet, të cilët i ka bërë bedela për korupcionin e ti, sepse ata janë qironka në gjithë të afera, të cilat qëndërën e kanë në kryeministri, dhe asgjë nuk bëhet pa vullnetin e kryeministrit dhe sekretarit përgjishëm, sidomos në gjitha to aktet të cilat janë kundështuar nga ministrat të
të caktuar, sepse dhe i ministër ta kundështoi një akt, një vendim qeverie, apo jo, ai duhet të shtyhet për mbledhjen tjetër derisa të përputhet sipas ligjeve në fuqi. Kështu që ai ka hallet e veta. Tani i thot 10 vjet. Ka 10 vjet Shqipëri që po qeveris apo? I ka të gjitha me timon, me tepsi, me çdo gjë. Ço s'ka, të gjitha e ka. Tani nuk ka ku ta me këtë andaj fajin. Atëherë çfarë thot? Mos shikoni ose çfarë po bëjun hatan tani. Po shikoni e që ka bërë Meta para 20 vjetës, që ka bërë Berisha, që ka bërë Pelazgët, që ka bërë Ilirë, që unë vazhdoj, ta që e Shqipëri një vënd dytë, si mu të elëm në Zambjët në dalë parë, ta që e në vënd parë në botë për korupcionin. Ky është problemi ti. Përsa e takon raportit të Ilirë Metës me drejtësinë? Ky ka qenë një raport gjithmonë shumë i hapur, shumë i drejtë për drejtë dhe shumë i ndershëm. Ilirë Meta asje nuk është shmangur drejtësisë, që në 92-shin, kërë më kanë hequr imunitetin, një 8 vjetë, bërë mëndë për ato ngjarjet e policianit, e më njërë vazhdueshme, dhe gjithmonë, edhe kur drejtësia është sjellë në mënyrë të pa drejtë, Ilir Meta e ka fituar betejën, sepse në anën time gjithmonë kanë qenë të vërteta, edhe transparenca në fakt. Pyetja ime ka një kontekst tjetër. Shiko pse. Po. Ju konsiderojnë drejtsinë të kapur nga kundërshtari juaj politik. Po, dhe s'kam asnjë shqetësim nga drejtësia e Edi Ramosit. Unë jam okay. Ai pse ka ankthe nga drejtësia që ka kapur vet? Unë s'kam asnjë shqetësim. Tani se është e çuditshme tani, si ka mundësi qofse e ka kapur ky njerëz këto? Po ka kapur ai patjetër. Atëherë si ka mundësi që s'keni frikë ju tani? Po pse do kemi frikë? Do të Po jo, më po. Vetëm çe. Po edhe Sulmon, ai e Sulmon ka. Është tmeruar ka. Dy javë që po e Sulmon. Ore Navalin e ke parë që drejtsinë ka. Presidenti Putin e ke parë ku është në burg. Elmuan në fillim, pastaj në burg me radhë. Domethënë vetë tani as ti s'ke zoti. Tu as kam frikë, s'ke frikë. Un kam frikë nga e vërteta, un kam frikë nga ligji, nuk mund të kem kurse si frikë nga abuzimi i pushtetit, edhe nga marionetat e pushtetit, ku do që t'jenë. Kjo është histori. Unë kërë s'kisha frikë ishte 23 vjeqë, në 92-93-shin, kohën e të gjithë pushtetëshmit doktorit tonë, se dhe t'ishme doktorin atër, apo ka ruar, ma mundi? Tani. Edhe që më kërësënoni që do jarë, edhe thoshtë do të fusim burë për ik aratisu se do të bëjmë te, do të bëjmë atë. Pas taj u bërë mik me doktorin, shumë ko. Po pa tjetës, se da i ka ndryshuar, e kaluar të primare. Po ka kaluar të primare, gjo, gjo. Pas në të gjashë është ishe mik i avër fare. Po e ka kaluar të primare. Doktori bënde be për ty pas. Zotri, ka si o primare. Kundër shtarët më dhe, ka si o primare. Bënde be pas e doktori më, be për i lirë Përgjigjet Ilir Meta. Për çfarë përgjigjet Ilir Meta? Ilir Meta nëse ka një gjë në 2 vjet e gjysmë që ka qenë kryeministër, që mund të përgjigjet, janë vetëm fasadat e Edi Ramës tek Ministria e Kulturës kur ishte kryeministër. Janë të vetmet akte që janë marrë nga ajo qeveri, që janë kthyer 4 herë, se nuk bindet dakord me ministrin e Financave zoti Angjeli, ministri i Punës Publike zoti Demeti, se ky s'di të bëj letrat. Ky është problemi dhe halli i tij, prandaj po i futen në burg edhe këta bashkëpunëtor. Dhe ata nuk i bën letra se i thotë ky mos keni më rak se këto i kontrollojmë ne, hajde firmosni shpejt se na duhen në këto punë. Vetëm ai ishi vetëm një vendim që është kthyer 4 herë derisa të bëheshin letra tamam. Dhe nëse Ilir Meta duhet të përgjigjet pse nuk e ka zbatuar ky. Po jo pse Ilir Meta ka marrë vendim palisë, Ilir Meta i ka marrë gjitha vendimet të lishme dhe në mënyrë më transparente. Nuk ka asnjë akt, nuk ka asnjë sjellje të palishme në gjithë dërmëtarin time dhe vetëm kaq. Por nuk kam asnjë detyrim ndaj askujt që kam patur bashkëpunëtor apo që e kam propozuar për ministër apo për drejtor, sepse porosia e parë që i kam dhënë kujdo është respekto ligjin në mënyrë që të mbrosh veten tënde, në mënyrë që të mbrosh edhe fëmijët e tu. Dërsa ky ka një psikologji krejt tjetër, prandaj edhe ka një këtë situatë dhe prezident këte... Ka një kënd tjetër vështirë. Dhe ka dhe shqetësim tjetër, më falë, sepse kuptohet, është në presion e gjithë tyre që janë të përfshirë në gjithë të afera, sidomos të afera i gjeneratorve. Dihet që atë denoncimin e partë fort e kam bërë që në shkurt të vitit të kaluar, edhe kuptohet që do t'i japi zëmër atyre që të mos flasin, që të mos bashkëpunojnë me drejtsinë, që të mos i tregojnë të gjithë shokët, duke dhe mesajnë që shikoni se ne do të ahetojmë, se ne do të sjelim dhe këta tyja më bëtet prallat
e ti, edhe i ngjan pak ati Benit, o Benit që personaj i mirë dhe i ndershme naivë që bërtiste në pyllë për t'i dhënë zemër vetës, po. Dhe mblushit. Jo, jo. Tek filmi, jo të... Te filmi, po, te personajë. Po. Tani, Zoti Meta, ka dhe një kënd tjetër, që mua më duket mi vërtet se gjdo gjë tjetër. Jo Edi Rama, po mështë se shumë ti këtë drejtsinë e drejtojnë ndërkombëtarët. Pra ata që paguan për, po, shumë para për reformën dhe po na e përmendin gati ditë për ditë. Juri Kimi e këta. Nuk e keni këtë ideju? Se për shumë, ja, unë kisha këtu prokurorën, ishë prokurorën i Tiranës, shefen e prokurorëve, dhe duke i qërësisht, ne i avum në duke disa herë, duke i qërësisht që Edi Rama qante për tërë, duhet të mbante, themon e themë mërë figurative, eh? Dërsa atë e hoqën ndërkomtarët, ndryrën ata, gjithë edhe për një incident që menduan që e kështë bërë kjo, ndryrën edhe e hoqën ata, dhe këta duke të drejtojnë të gjithë të gjë, ju tani si prezident, nuk e keni vënë re këtë gjë? Tani, ju i dini të gjitha qëndrimet e mija konsistente, koherente për çështjen e reformës drejtësi. I dini që kam dënuar edhe gjitha momentet kur për fat keq partner caktuar jam bërë palë me Edi Ramën për kapjen e drejtësisë. Sigurisht që sot mas ka qëkohë shohim që edhe leadership i opozitës ka qenë palë me Edi Ramën duke luajtur kartën e bojkotit të kësaj reforme për t'ja lehtësuar atë kapjen totale, por pas ka qëkohë është duhet të them të gjë që të parë që paguim për reformën dhe si janë shqiptarët. Ata paguajnë më së shumti. Dëmet janë me miliarda euro, po të për logaritën të mos funksionimit si duhet të drejtësisë. Po nuk më përgjigje pyetjes. Mirat e dosjeve që janë akumuluar edhe që shumë e vështirë të marrin në zgjidhje, janë përsëri fatura që i paguajnë qytetarët shqiptarë. Dhe këtë ka bërë ndërkombëtarët. Mfal, dhe ajo që më shqetëson mua, mfal. Jo, atë e kam bërë shumë duar aty. Në fillim e bëtë ju që votuat këtë reformë. Jo, ne votuam... Edhe ti bësh me këtë. Ne votuam për të bërë një gjë të mirë dhe pozitive. Ata e shfrytëzuan pastaj për ta kapur, kjo është çështje e tyre, është përgjegjësia e tyre. Prandaj Shqipëria është në situatë ku është në gjitha raportet ndërkombëtare. Me lezo sot, Parlamenti Europian thotë hapen negociatat në Shqipërinë dhe hapen një vullnet politik. Por, po ti shikosh të 12 ato problemet që ata evidentojnë, tregojnë gjendjen shumë të rëndë në cilin ndodhet Shqipëria, derisa detyrohen përmendin edhe aferën e portit të Durrësit, që është një... Nuk mora një përgjigje, po unë po e bëj në një mënyrë tjetër, të njëjtën përgjigje. Do t'ja përgjigjen. Shqiptarët nuk duhet presin nga askush që të sjelli drejtësi. Drejtësin duhet t'a kërkojnë vetë çdo ditë. Po, sepse shqiptarët kanë 30 vjet që presin drejtësi. Kështu e prisin dhe atyre. Po, au bë me 6 mujor, au bë reforma atyre. Au bë me ndërkombëtarët. Au bë me ndërkombëtarët. Se këto bëjnë sikur po bë për herë parë kjo. Au bë pastaj prapë në 98-ën apo jo? Këto janë. Tani, fal. Këto janë të drejtë apo kanë problem? Doni të dini kur do funksionojë sistemi. Kur të garantojmë referendumin që është në kushtetut të jetë i zbatueshëm. Në praktik. Atere, fal, edhe klasa politike është e kontroluar nga qytetarët, edhe drejtësia është e kontroluar nga qytetarët. Para që ko, sa politika i kontrolon qytetarët, do kontroloj edhe drejtësin, pasa alibit, shiko se kanë ata, po shiko se kanë të huajt, po shiko se kanë mund, këto gjithmonë do t'i kemi, para që ko, sa nuk kemi një sistem që kontrolohet nga qytetarët shqiptarë. Dhe këtë e kontrolon vetëm instalimi i referendumit. Në vetëm atere do të bëhemi si Zvicra, se jemi si Zvicra, si bukuri natyrore, kur të kemi dhe referendumet, dhe do të kalemi dhe Zvicra, se do kemi dhe detë. Dakord, po ajo që më kërcet mua të gjithë parashtrimi që ju bëni, ju thoni, sa kam qënë unë, quhet pjesë e mirë? Për cilën pjesë? Sepse, për shembull, ju thoni,
A kur e votuam, pas pyetjes që bëri zoti Rakipi. E votuam sipas Venecias. E votuam shumë mirë sipas Venecias, 140 vota. Po më ne votuam që prokurori zgjidhet me 84 minimumi, ata zgjidhen me 69. Për këtë mua do të fajsosh. Jo, nuk do ju fajsoj. Më fal. Një javë, jo më fal, fal, fal. Një javë përpara, jo më fal, si president, do ju fajsoj për gjë tjetër. Më fal, mi mbaj për. Një javë përpara si president. Në konferencën e shtypit që kam patur me presidentin e Malit Ziktu, kam thënë, bëj thirrje dy palëve edhe opozitës qeveris. Tulen urgjentisht, sepse mbaron afati prokurorit përgjithshëm, dhe të përcaktojnë standardet e mënyrës së zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm të ri etj. Etj. Dakor, dakor, dakor. Dhe kam fal, kam thirrur dhe kryetarin e PD-s në atë kohë dhe kam thonë, o zotëri, dini përpara sepse kam përshtypje që do përpiqen ta rrëmbejnë prokurorin. Dakor, po, dakor. Kjo nuk është normale. Dini përpara me disa propozime, me disa standarde që prokurori përgjithshëm. Po, po. Ju thoni ne bëm. Tani ju më fajsoni mua tani. Jo, jo. Ja ka një gjë që do të thotë. Nuk e dëgjuat fajsimin akoma. Domethënë, ju thoni e prishi Rama rrugës, po kur e votuam ne sipas Venecias me 140 vota, po ishim rregull. E bëm shumë. Po mund të bëshë pavarur, po. Mua vetëm ideja. Po. Që një kope me 140 njerëz pas një kundër po, votojnë. Në... Po, e madhe bile. Më kalon më rrënqet mishin. Nuk jam dakord. Dhe kur di që kjo shumë nga kjo kopeja po. Janë thirrur në ambasadë amerikane dhe janë kërcënuar që pos votuat s'do merrni vizë. Fëmijët tuaj s'do marrin shkolla, kjo është e tmerrshme. Por kur ndodh kjo, dhe Ilir Meta është në rregull, nuk i bën për shtypje shantazhi që bën ambasada, po kur si shkon pastaj Ilir Meta në rregull, e vër edhe këtë të ambasadës. Po mi, po që ke shumë gabim. Ky është problem. Sepse para herë 140 votat i bëri Ilir Meta. Nuk i bëri as ambasada, as Edi Rama. Dhe asë luzim bashkë. Dhe publike që i kanë thirur njerëzit deputetë. Po më falë, jam dakord. Na kanë tregu mesajet, drideshin, po kur i tregonin me se shqipës nga ka si jelë. Po mirë, unë a mund të shpegoj. Bërë një trimrime këte. Më falë, unë a mund të shpegoj. Jo, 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 ju keni qënë kryetari këti parlamenti që ambasada amerikane ju ka shantazhuar deputetët. Dhe ju këtë ma qoni sukses. Pastaj, kur nuk ju shkoni, ju kështat. A ka mund si ta shpegoj unë këtë gjë. Është e vërtet që më kanë ardhë deputetë, si shtoni ju. E më kanë thonë, në kam bërë presion e këte, sepse ishte një loj, kërësisht e Edi Ramës, dhe atyri që më bështesin Edi Ramën, për ta miratuar reformën, dhe për ta kapur e me kushtetut, për ta kapur me kushtetut, jo me këto ligjet antikushtetut se që bërë, që në fillim, duke përqarë Partinë Demokratike, se ishe që atëhere kjo skenari për ta përqarë Partinë Demokratike, ata që doni reformën, ata që doni reformën, edhe ishin gjithë to. Edhe qëndrimet, ndryshme që mbandin profesorët e PD-s, ishin pjesë e kësaj loje. Dhe ndërhyrjet e mia, shumë të forta, kanë insistuar pikërisht këtu, që kjo të bëhet, bëhet me konsensus, sepse ai ishte interesi i vendit, edhe interesi si këta parlamenti ai ishte, sepse në fundit mendoja që ishte diçka e rëndësishme për të patur një sukses, ishte interesi për rekomandimi për çelën e negociatave, që erdhi, më fal, nuk ju shqetëson. Jo, jo, më fal, fal, fal. Si stolën 10 më 10 kundër. Të lutem, po s'kishim pse të dilnin. Sepse u dakordsua çdo gjë dhe kur u dakordsua? Sepse ishin shantazhuar. Jo, më fal, fal, fal. Sepse ishin shantazhuar. Më fal, fal. U dakordsua. Atëherë nuk ju shqetëson. Më fal, u dakordsua kur kryetari i parlamentit atë kohë për t'i dhënë fundit lorave, tha dy ambasadorëve, hajde një pak të unë ju. Lulzim Bash, hajde pak të kunti. Edi Rama, hajde pak të kunti këtu. Qa lëvizi këtu 24 orë të fundit, sepse ne arritëm kompromisin dhe kompromisi pasaj u prish. Qa lëvizi këtu, që ne të mos e miratojmë me konsensus. Po, këtë. Më fal, më fal, lutem. Këtë rëfime keni treguar me 10 herë. Të lutem, jo, po kjo është e vërteta. Por problemi është. Fal, fal, kjo është e vërteta, kjo është e vërteta. Dhe erdhën ata të tre, nuk erdhi Edi Rama, i thash, më fal, i thash. Sa do të mrekullueshëm ta keni bërë kompromisin ju. Po unë bëra për vendin, unë bëra për vendin, unë bëra detyrën. 140 veta ata. Unë bëra detyrën. Kjo është hegemoni, kjo nuk është hegemoni ajo. Ajo kishte një dakordzi që ne do respektojmë Venecian. Venecian e pranonin dy palët. Atëherë pse të mos votoj? A thoshim të gjithë që duhet bërë reforma, po. Është një rast. A pranon të gjithë reformën, po. Është një rast unik me ata që ndodhen si parlament botës. Po nuk është e keq atë. Prandaj Shqipëria është shumë e keq. Aty është gjeneza e keq. E keq është. Aty është gjeneza e keq. E keq është tek pabesia se si zgjidhet prokurori me 69 vota. Ku kushtetuta e kështë qartë me të përkata. Trash e keqja, ne po themi ku filloj. Jo, jo, po se keqja. E keqja pse u bërë reforma së mund të themi.
E keqe pse u bë? Me vendim, me vendim unanim nën kërcënim. O zotëri, 140 deputet si dele, kujdes se kjo nuk mund votosh kundra. Se s'të lën studime për fëmijët. Nuk ka, fal. Ato janë tjetër gjë dhe 140 votësi është tjetër gjë. Po pse është tjetër gjë? Nuk kishte, po nuk kishte askush, asnjë arsye për të votuar kundër kur u arrit kompromisi sipas Venecias. E pra kjo është ideja. Mi po arrit. Po qëron dakord. Sa kam qen, ku kam qen dakord tu nëse mirë, ku s'kam qen dakord tu nëse keqe. Po nuk ka lidhje me atë gjë. Unë bëra detyrën, garantova konsensus sipas Venecias, kaq. Kjo ishte detyra ime e bëra. O zotëri. Ky është një rrëfim që nuk bind. Po, sa kam qenë unë është e mirë. Po nuk do të bindesh. Jo, nuk bindem. Po ishte shumë në rregull ishte reforma. Po të ishte zgjedhur, ja të them unë. Po të ishte zgjedhur prokurori përgjithshëm. Kur u zgjodh me 69 vota, me tymnaj atje ke parasysh. Po të ishte zgjedhur një person. Në mënyrë transparente. Po si mund të quhet e mirë 140 veta votojnë si dele, dy ambasador puthen buz me njëri tjetrin, bëhet nami Republik Bananesh, ju thoni këtu filloi, këtu filloi e mira. Republik Bananesh është kushkelet kushtetuta. Edhe Republik Bananesh nuk, nuk ka shkelje më të madhe kushtetuese se sa deputetët të votojnë në shantazh. Fundi në shteti. Nuk kishte asnjë arsye kur arrit kompromisi për të votuar në shantazh. Okej. Okay. Në qofë se nuk do ishtë arritë kompromisi, një pjesë të tyre në shantash do këshin votuar për t'ja dhënë me kushtetutë të Diramës. Zotë Meta, dherë të një kemë forë për t'kaluar në fakt, për gjira që kam dodhur, jo po që bëri a i, që bëri i kërë, që bëra u. Kam o poshtë. Jo, mos, u di. Më dhe programi këtu. Me qëtësi. Me Ilir Meta i kënë nga prezidenca. Qëfar do bej dhe mund më sot së të them fare. Unë s'kam atë pyrë. E po dhe një mjerë për një orë. Vazhdo. Unë kam brenda kontekstit që tha Bushati që është me që më në shantash. Presidenti i ka thonë gjithnjë këto do. O zot Ylli. Unë kam brenda këtij konteksti mos, se kam aty ku mendon ti. Kë cila është e dëgjuar? Më mirë tani. Po doon që jo i mblodha 140 veta, i mblodha 140 veta, sepse zoti Bavaramo Ilir Meta thotë unë nuk kam asnjë përgjegjësi. Gjë e re që po thuhet sipas me. Për kapin e reformës nga këta, ç'i përgjegjësi kam unë? Unë kam bërë gjë që mos e kapin. Kryetari i shtetit, ikën më ikën. Po jo më jos. Kryetari i shtetit. Po do ikën më me vrap. Po do ikën. Hap derën, zbret shkallët me vrap dhe ikën. Në 24 korrik do t'iki. Unë kam i bërë. Si do ikën 24 korrik kur marrën mandatin? Po normale. Po me ty ata bën çadeshën pse? Po mi dakord. Po plot këtë po them. Pyetjen e. Urdhëro zoti. Brenda këtij konteksti, jo, nëse kemi ikë nga kjo dosja e reformës drejtësi. Jo, nuk kemi ikur se nuk kemi ikur. Atëherë brenda reformës drejtësi un kam një pyetje. Ju doni të bëni më përgjegjës pse ata kanë kapur përfitim drejtësinë. Dakor. Një sekondë, sekond. Un as i kam ndihmuar, as i kam nxitur përkundër, kam bërë çdo gjë. Ti je kryetar shteti. Po patyshim, jam ato kompetenca. Nuk ka kompetenca më burta niko. Maksimalisht. Kompetenca ka presidenti i Shqipërisë. Atëre kanë përdorur presidentin e Republikës. Jo më valla, ka dalë ka thënë që s'kan dakord. Ata kanë përdorur opozitën për të kapur drejtësinë, nuk kanë përdorur presidentin. Opozitën po e po më. Dgjoj. Opozitën e kanë mbyllur fare. Unë kam një pyetje. Kanë mbyllur dhe ty. Unë kam një pyetje. Unë kam një pyetje. Unë kam një pyetje. Po bëram, po flasim të bëjmë pyetje. Unë kam një pyetje. Unë kam një pyetje. Lidhë me këtë për t'i dhënë pak për ta projektuar siç e kam unë çefin të ardhmja e afërt. Zoti Meta, dakord, dakord me të gjitha këto. Ajo që të gjithë jemi kurioz ta dim, nga kundërshtarët tuaj politik dhe mediatik, sidomos mediat që janë që ju sulmojnë dhe nuk janë pak. Gjithmonë ka kohë tani që përflitet që ja Meta sa të mbaron nga detyra, shumë shpejt dhe shpallet nën gratë etj etj. Po çfarë, çfarë problemi ka? Ha? Çfarë problemi? Po pra, jo, unë jo, jo, unë dua ta dija nga ty. Po, këta që thoshin që do shkarkohet nga gjykata kushtetuese, që do bëhet kjo, po. Mirë, mirë. Nëse ndodh kjo punë, mund të më thuash cili do jetë deklarata jote e parë do bësh publike? Do bësh publik? As nuk e shkon asnjë. Nuk e menduar asnjëherë për të gjithë fara. Mendon ai gjithë fara kjo gjë absolutisht. Por nuk mendon se është momenti ta kesh gjithsesi një fjalim përpara? Fakt dhe unë e kisha çfarë? Po që mos mbetesh bërë për fatit kryer se çdo politikan vizionar i mendon, e ke parasysh, bën dhe fjalimi kur unë mbet dhe fjalimi kur fiton. Zoti Çani. U tani do të pyetë që un kam vallë. Se jo ta bëj. Ti bën pyetje po që të gjithë do të shpallim. Dakor. Nuk jam mendova se e kishe përgjigjen zotëri. Mendova se e kishe përgjigjen. Jo, jo. Okej, po dakor. Po pse ti mendon vërtet Çani që këta do të shpallin gjithë këta? Mfal. Si? Ambasadë kjo. Mfal. Zoti, unë di që kush kruhet me amerikanët. Zoti Rakipi. Ata që janë nivelet larta shpallën në gradë. Zoti Rakipi. Sidomos tani këto kohë. A ka mundësi të them disi? Deri tani është kush është shkruar me Edi Rama? Deri tani. Patjetër, po bashkë ata, bashkë. A ka mundësi? Bashkë. Të jap një. Pse këta të gjithë do të? Për mua të gjithë. Ka sa janë? Për mua ka rëndësi. Po se dy janë Elir Meta dhe. E po duken pak ti këta në opozitë. Zoti Çani, për mua ka rëndësi raporti me shqiptarët. Kthe dim tani. E dyta raport. Kjo është përgjigje demagogjike, unë prisë përgjigje pak më me këmbë tok aty. Pse pse këmbë tok? Zotri,
ish prezident i Shqipërisë, shpallët non grata. Po, po pse, për çfarë arsye? Kurdo? Për çfarë arsye? Kërkon arsye ti nga sërfuqia sepse s'pandon. Jo, mos ka problem, po jep ti një arsye, më jep ti një arsye, po për çfarë? Po Saliut po ja tregon arsyen? Po nuk ka rëndësi. Ai po i kërkon se tregon. Ai nuk i kërkoi unë atij arsye fare. Un po i kërkoj arsye këtij. Po. Më ke bezisur. Po çfarë ka Çani shpjet me arsyen? Më ke bezisur shumë. Ke folur shik shumë më shumë se duhet. Jo, mos ta thot fare as. E kupton dhe je një miz, kështu që do të fshije. Po ja kjo është arsyeja. E pa thënë, ja kjo është. Më ke bezisur shumë. Kur u bre kajtrin ti, kush je ti? Një vend koti, një vend qesharak. Del ti dhe na bën ne sfid. Ja kjo është. Kjo është ajo Grigoviçi po i ti. Po normal. Ose pse? Po ne kemi ato të lirisë demokracisë. Sepse Gringot kështu funksionojnë vlla. Të tjerat janë për popullin idiot, për idiotët e dobishëm, të cilët i besojnë. Gringot është çdo sërfuqi në të gjitha korat meta, kështu kanë funksionuar vlla. Tani un kam qenë të flas kështu në studio. Mos flamë gjithë të drunjt. Lo, të bëj parime. Po edhe un. Po ne më them. Berisha edhe ja. Berisha e pam se çfarë bëri. Hodhën në gjyq, pavarësisht se gjyqi nuk funksionon, nuk do funksionoj kurrë deri atje, gjetë një mundësi. Pastaj Ulbasha përjashtoi. E un duat ta di valla. Ti vetë çfarë do bësh në momentin që kjo ndodh? Un uroj të mos ndodhi më, sepse nuk do të askush që prezidenti i një vendi ish prezidenti të shpallë non grata. Nuk është gjë e mirë. Por në qoftë se ndodh, se të parashtyje politike ndodhin gjëra tjera. Zoti Çani, mua. Pse ndodhin për arsye se kanë prova, jo. Zoti Çani, e vetmja gjë që nuk më shqetëson është kjo që thuaj ti. Ja prap. Po nuk thashë se shqetësohesh më zotëri, dua një përgjigje, dua një përgjigje prej politikanit me provojë. Ne kështu po, këtë. Këtë dua unë, kush ta ke shqetësuar? Ja, kjo shqetësohesh vitesh, nuk na shqetëson. Kam vetëm një raport të shenjt me Shqipërinë. Te kam pasur përpara, por tani kam më të shenjtë se asnjëherë. E treta cila është? E treta partnerët sillen si partner i respektoj. Duan sillen si pushtues, do t'i trajtojmë si pushtues, kaq. Ah, bravo. Ja. Dhe katërta, dhe katërta. Po. Më themiz, jam shqiponj edhe kam lindur atje në male ku e kam falen shqiponjat. Nuk kam lindur, nuk kam ndonjë problem për zonat e tjera se secili ku ka lindur në jo, jo, krenar. Po un e kam këtë gjë që kam lindur atje në Falemderi. Male dhe kjo më ndihmon edhe që të mos e njoh fare frikën, sepse ata që lindin për male, ata jetojnë atje me ujqër, me gjitha llojet e çakaj, me të gjitha mësojnë çift fëmijë, dakor? Dakor. Kështu që ta interpretova mirë pjesën e Gringove. Tani do të edhe këtë ramë nuk e kam shtim dhe po me unë shikoj ndryshe, shikoj si vend i lirisë, si vend i demokracisë. Po jam. Do të presidenti bëri lajm se tha do t'i trajtojmë si pushtues. Po fallon si. U bë dhe pyeta, po të lajm. Për të bërë lajm ty. Jo, jo, ju interpretoni gjërat si doni, është çështja juaj. E ktheu tani, shikoj. Jo, jo, kjo është çështja juaj. Jo, tha, po më partnerët si partnerë. Po më pushtu si pushtu, ska. Po pushtu si pushtu. Po ti çfarë do bëj? Pushtu si pushtu. Tani, zoti Menda. Edhe ne jemi me Bekerin. Për të ikur këtë momenti. Tani dëgjoj, të bëj një pauzë. Erdhi koha dha shqiptar të zgjidhin mënyrë tjetër. Udhëse tyra apo. Ka dhënë pyetje tjetër se këtu je edhe akoma. Je një sekond. 2 minuta vetëm, po. Hajde. Ok, rrofsh. Tani, erdo. Zoti Meta, ju keni folur shpesh për një komplot të cilin e drejton në George Soros. Madje ju keni folur për Deep State. Deep State do të thotë... Kjo dietë, nuk është një gjë rrë. Po, prejtë tani, Deep State është një gjë shumë e tmeshme, dhe alarmante, ne duhet marim armët pëste. Me Deep State, ti, që prova kemi për këte? Ja ta djojnë edhe njerë. Kemi prova. Për Deep State-in. A, për prova, ku të vasë, po jepni diçka... Jo, si jabim dje, jo. Vetëm po të nëzorën ata fotografinë e Soros. Po, unë gjithmonë kam vitu shqetsimet për dërhyrje pa vënd, jashtë çdo praktike dhe diplomatike apo demokratike, dhe sidomos për një mbështetje që është dhe në qeverisë për kapjen e reformës në drejtësi. Dhe janë shumë momente ku evidentojnë këto lloj ndryrje, sikur se është rasti i prokurorit me 69 vota apo jo. Se prokurori nuk është e zgjodhi vetëm Edi Rama, Eduard Trokitën edhe për fat keq ambasadorët të cilët u puthën për 140 votat. Po me ato 140 vota, prokurori zgjidhej në rastin Miliban me 84, jo me 69. Por më pas, ata do më mbajtën atë qëndrim që mbajtën, që bën një gabim të madh, sepse përmes zgjedhjes kontrolluar prokurorit, u kontrollua procesi për KLP-n edhe për gjithë krimin e institucioneve të reja, gjë që nuk është pozitive dhe ne e shohim që çfarë impakti ka sot. Është një lloj drejtësie që ndjen një detyrim
të qartë ndaj majorancës dhe po të shohim edhe tonet e majorancës ndaj kësaj drejtësisë re, janë tonet e prorit ndaj varësit dhe nuk është një sjellje ndaj institucioneve të pavarura që duhen respektuar. Unë këtë të problemin me ndërkombëtarët e shoh më shumë si një alibi. Mbaj mend unë këtu e para 12 vjetëve, kur Rama ishte në opozitë, unë atëherë u fol edhe për një celulë anti-amerikane që ishte në opozitën shqiptare. Pra, po, gazeta Koçës. Kështu që nuk duhet flukse të ndryshme në krah të një qeverie apo në një krah të një opozite, gjithnjë ka pasur, gjithnjë do ketë, por nuk besoj do unë se Edi Rama, se edhe mistifikojmë do unë si burë, ka zoti që kontrollon departamentin e shtetit, e kontrollon kongresin, e kontrollon shpinën e partisë. Shumicën e kontrolleve ai realizoi duke kontrolluar opozitën për fat keq. Përmes tyre kontrolloi edhe gjithë të tjerat. Ky është problemi më i madh. Po ky është thelbi i gjithë çështjes. Sepse edhe për çështjen e reformës drejtësi, fal. Serioz. Asnjëherë, fal, dakord. Pasnjëherë opozita nuk doli me një platformë të saj për të parandaluar kapjen e prokurorit përgjithshëm, për të parandaluar ato gjëra që ndodhin me gjykatën kushtetuese. Asnjëherë gjithmonë bojkotonte dhe rrinte pasive, pra nuk jepte asnjë alternativë. Atëherë, edhe një herë me pak fjalë zoti president, se prapë këtu duket sikur ngatrojmë gjëra dhe njerëzit janë shumë konfuz. Ju duket si pak kontradiktore kjo që thoni se nga një anë paraqisni Edi Ramën, që nënvizoi Baba Rama si një person super të fuqishëm që ka mbështetje në një miliarderi me influencë në shtëpinë e bardhë. Nga ana tjetër ju thoni që do ta mundni Edi Ramën tani. Dhe George Sorosin bashkë. Tani si mund të ndodhë? Të parat i thoshte Baba Rama po. Po. Baba Rama sa nënvizoi faktin që kjo përdoret si alibi. Po. Dhe unë kthehem prapë e lë alibinë, që do të Baba Rama se ju se pranoni si alibi, dhe them tani që Edi Rama i paske ka për gjitha thoni ju, po si do ta mundi këtë Edi Rama një mërë? Që edhe Sorosin, ata tjerë dhe gjithë me radhe dhe këtë këtu tani që si do të mundi këtë? Zoti Rakipi, pesimizmi është kohë humbur i dashur. Jo, ne unë jam gazetar dhe unë jam detyruar të pyet. Jo, unë jam dakord, po më pyet. Po optimizmi madh nuk jam. Mbas 24 korrikut, unë do vi përsëri këtu, sërisht e ju. Jo, sigurisht që do vish. Po, dhe sot ende unë jam president, edhe këto 2 muaj që ka ngelur deri në 24 korrik. Se jeta nuk është, zoti president, nuk është shumë e gjatë. Dhe se çfarë do të ndodhi, se çfarë do të ndodhi në 25 korrik në të ardhmen, unë mund të asjaroj më në mënyrë më të drejtë për drejtë. Se unë pafundësisht nuk do jem këtu re. Iku 25. Sepse pastaj do thotë zoti Hani do thotë nesër, po mi takoni presidentit flasi kështu. Jo, mund të sinë një lulbash tjetër nesër edhe 10 vjet, po dhe unë nuk do jemi këtu, e kupton? Se jeta bën të veten. Dhe në qëse ju vazhdo një këshu. Ju do t'i gëzoni ndryshimet, zoti Rakipi, shumë shpet. Ure, me këtë mërë... Rëndësikat mos dërzoni. Me këtë hop që kini ju për të ndryshuar, pa jo... Po t'i kesh besim. Me këtë hap që kini ju... T'i kesh besim. Okej, atëre, të i themi disa fjalë për a day after, për Ilir Meten. Një dit më pas, e hapëj, u hapë si problem kjo, për gjithse si... Mua më mori Bushati para disa kohësh dhe u diskutua gjërësisht dhe shikusi e mori e kuptoj këtë. Kë një njeri tani në Shqipëri do rri gjithmonë. E kisha këtë dhe më thënë edhe ti do rri gjithmonë, edhe Saliu do rri gjithmonë, edhe Edi Rama po nuk... Pa vota po me vota? Jo, kjo e votave përdoret nga të gjithë e kuptojnë. Që përdoret? Po kini të përdoret. E, të gjithë të përdoret. Në gjithë botën, shikosh. Jo, ti nuk ke marrë vota këshu me diktaturë me. Dakord. Por, këtë përdoret të gjithë votën, thonë. Në të gjithë bodën këtë thonë, tani, u konsumua kjo, e thamë. Tani, kërkullon fjallë që do të meni drejtim në lëllësisë dhe do të ndryshoni dhe emrin. Ka dojnë të vërtet kjo, apo ja? Se ja dhe kjo është një lajmë kina jepën. Tani, unë nuk mund të japë asë një... E të lëse i e të thosh. Falë, jo, nuk ka lidhë thjeshtë në të qështë. Dhe e surprizë. Falë, ata e din vetë, po unë për shkak të pozicionit që kam. Nuk e thua do të përpiqem të jem sa më i përmbajtur deri në fund. Unë do të kontriboj në fuqizimin e opozitarizmit. Kjo është emri s'ka rëndësi, thuaj. Më e rëndësishme, emri nuk ka fare rëndësi,
çështja kryesore për mua të ardhmen është çështja e sovranitetit dhe është çështja e referendumit. Ja, për shembull, unë me Arianin nuk e ndrojmë emrin në emisionin, gjithmonë e mbajmë. Kemi Muçnaron, për shembull, ai ndron. Ti nuk ka rëndësi, mo, kapistallësh ai. Emri ka skapar janë mos e kanë. Emri kapistallësh, i rëndësishëm është misioni. Misioni është i rëndësishëm. Misioni është i rëndësishëm. Tani a do të bashkëpunoj Ilir Meta me Sali Berishën se këtë do ta thuash tani se ajo varet nga ty? Dhe kjo dukshëm, ne kuptojmë që ti do bashkëpunosh. Ajo do të varet për mua nga raporti ti me referendumet. Raporti kujt i Saliut? I atij dhe i kujt do tjetër, që unë jam për t'i dhënë fuqinë popullit njëherë për gjithmonë. Këto gjëra kanë përgjithshme që thoni ju. Jo, s'është e përgjithshme, është gjëja bazike. Se unë nuk dua të them. Në vend demokratik, më fal. Është gjëja bazike dhe ajo eksperiencë që ka ndodhur ne duhet sikur ato eksperienca që mund na kenë ndodhur edhe të gjithëve tregojnë qartë. Që, më fal, në Shqipëri. Ju po të qitë bashkuar votat në 25 prit ishin pushtetore. A ka mundësi? A ka mundësi, po s'kishë si të bashkoheshin ato votat. Sepse... Edhe një sikë, në një emër, në një emër. Fal, jo më s'ka lidhe më të... Po ju më mirë një emër se sa të mbanin të diramë në kurisë gjithë jetën. Zot, po nuk mos më nga tromë atë të qështje mua, me qështë 25 prit. A ishe qështë e tyre. Si që ishe qështë e tyre që dojgje mandatet, si që ishe tyre që i lanë gjithë pushtetin lokal, si që ishe ato jaskishe... Ishe në Mars këto ko. Jo, jo, unë isha atje ku isha, s'ka problem, ata bën, ato gjera që bën, është përgjësi të tyre. Unë, përgjësit e mija i kam marë hapur për gjitha aktet që kam bërë, dhe do t'i marë prap hapur nga 25 koriku edhe në të ardhme. Qëllimi im është, Shqiprin të kenë dorë shqiptarët. Shqiptarët mund të kenë dorë vetëm kur të kenë të drejtën e referendumit pa pengesë. Atëhere, klasa politike është në kontrolën e tyre, nuk guxojnë të bëjnë ligje kundër tyre, dhe do t'jenë të detyruar të japin llogari ndaj tyre. Kaq pikë të... Dhe kush është për këtë gjë, unë jam atë. Pasa këto tjera, jo, unë kam i parti demokratike, jo, ti e ke demokratike, jo, unë e kam demokratike, qa vlere kanë këto? Në qofë se sistemi, unë, si vëm, si shtet, nuk është i garantuar që është një sistem demokratik. Ka një problem për referendumit. Se nga jërë më duke si kur keni... Por është dhëtë që është i mund të këtë problem vetë, po kjo është e vetë mja rrugë. Por nga jërë për ti diskutuar. Që fuqi. Unë mendoj që nuk është e vetë mja rrugë. Pse? Se më duke si kur keni i paradoks këtu, edhe nga njërë gati, se kjo s'do jo pëlqim, duke një si bashkë. Pse? Po, pra, bjene krasim tjetër, pra ndaj, më krasome këtë duash, për, po. Për t'ju ngritur nervat pake. Po jos, më, nuk më ngrenë të të nervat, se gjene një tjetër, këtë duash gjej. Por e duaj këtë emër dhe duash vetë mate. Këtë duash më gjej. Pse? Më këtë duash ti. Por e veri emrin këtë duash. Pse e them këtë, pse e them këtë? E them sepse ju thoni që në qofë se arrim të vëm këta armën e referendumit, regulojmë shumë gjëra. Jo, jo, kurse... regulojmë sistemin po, në themele, po, në themele, të vota. Sistemi. Të vota. Dakor, regulojmë sistemin. Kurse unë e shofë pak më keqë problemi, si me referendum, si me zgjedhje, për gjitha ato arsye që ju thatë më parë me këta ndërkombëtarët që silen si pushtus, me drejtsinë e kapur, me mediat e blera, unë kam frikën se Erdi Rama është i pamundur i pamundshëm përmes votës. Pra, si në zgjedhjet 21 prillit, si në referendum, ajo banda Elbasanit që mbrohet nga Spaku do veproj po njësoj. Prandaj pyetja ime dhe kjo s'ka lidhje që ti kalon si yllit që s'flas dot nga pozita e presidentit të do e bëj si kryepozitar. Pra, puna është objektivi një opozite duhet të jetë të puntojë ke vota, ke zgjedhjet, ke referendumi, apo të puntoj në një rrugë radikale destabilizimi, pasi është bindur që me vot një regjim është shumë i vështirë të përmbyset. Midis këtyre dy opcioneve, ku jeni se po më thatë referendum, dhe pasaj dalë që ta thosht, po e për e bëm referendumin e për në e vodhi. Zoti Bushatin, falë, e pra nuk e pranojnë... Prandaj ta si bashkë. Nuk e pranojnë, jo, nuk e pranojnë referendumin, ata, për arsye sepse e din se si vete referendumi. Së dyti, referendumi... A pra, është fal, mund që me zgjedhje me referendume... Fal, referendumi... Dakor? Jo, referendumi nuk është fillimi. Referendumi është, le të themi, qëllimi i garantimit të një sistemi demokratik, afatgjat, të qëndrushëm, të lutem. Jo, është qëllimi në kuptimin e garantimit demokracisë. Për të ardhme. Deja tje, sepse nuk është e letë, ka shumë interesa që mos këtë referendum. Janë oligarkët që se duan referendumin.
çse duan sa duan vazhdojnë ligjet të cilat po thidhen në referendum apo jo. Janë ata të cilët nuk duan në referendum rajonal, për shembull, po themi për Vjosën, se duan bënë hidrocentrale në Vjosë e tjerë dhe nuk duan që të bëhet një se flasim me referendum. Dakord, dakord. Kombëtar, flasim me referendum lokal, pra flasim për të garantuar këtë instrument. Pra kjo do të jetë një sfidë që do kërkoj kohën e saj. Dhe natyrisht që deri atje do të përdoren të gjitha format demokratike. Po si do fitonte një opozitë që cakton deputetë minutën e fundit të zotëri? A mas qaron do të moti? Si mund të fitojë një opozitë që cakton deputetë minutën e fundit? Që nga parlamenti ikën, që nga pushteti lokal ikën, që gjithandej ikën, që marrveshjen ja prishin e zdel të bëjë një protest. I prishin marrveshjen e pesëqeshorit, zdel të protest. Në çdo datë po ti caktonte nuk e fiton. Dakor. Nuk e fitonte thotë Dyshati juaj, po sepse nuk ti fitonte. S'ishte i kapur. S'kishte si të fitonte. Sigurisht një pyetje gjysmë kohësh kjo tani se duket thonë që do të kandidoni si kryetari Bashkisë Tiranës për ndihmë nga pozitat që nisin shpesh disa evropian. Siç është rasti i Jacques Chiracut apo njerëz të tjerë që nisin nga këtu. Se për shembull nisi e re është amore, se ishte imja, se kështu po. Nuk kam menduar ende për datën 25. Ju më thoni për datën 25 ceremoninë që do na japësh në një gjetë për të pirë, po të jemi këtu se do të bëjmë dhe ne në një ditë pushimin. Po, patjetër se do të jetë. Ti na merr tani datën 25 në mes Tiranës na thret këtu. Në këtë plur që ne se durojmë do tani, ata durojmë datën 25. Do të Rakipi. Po mbase e bën diku tjetër se bën Tiranë. Po e bën në qytet bregjetar po. Qëllimi im për të ardhmen është fuqizimi opozitarizmit. Rikthimi po është një mënyrë kjo i llogaridhënies në sistem dhe për këtë çështje do të jemi hapur të bashkëpunojmë me të gjithë dhe të se i hak shumë ha Lalierin në fillim. Pram zoti e hyn në ngrenësi. Zoti Rakipi, si strategët e luftës. Ju intereson dhe për lajmet i thjeshtoni. Po intereson se ne ti konkretizoni. Ne media jemi. Por unë nuk mund të bie viktimë e dëshirës suaj për të bërë lajme të tilla me mua, unë do të jem... Natyrisht, po se nuk e prisnia të thoshe me. Do të jem... Më shumë e përpoqe të thosha unë, se unë e tijem përgjigjen në këtë rast. Kam i detyrim të madhë për të fuqizuar opozitarizmin, për të rikthyer demokracinë. Kjo është... Ka nisur një proces të zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës, shumë kandidat për president, po ta keni vënë re. Po gjithmonë ka patur shumë. 2-3 vjet ai kam patur edhe unë studio. Gjithmonë ka patur edhe gjë pozitive. Tani i kanë dhënë. Pjesën e dytë i ka pasur gjithmonë. Në pjesën e dytë. Ka paraqitur dhe tani e kanë lënë Ali Bejin, zotin Ali Beu, e kanë lënë edhe dy seanca të tjera, do t'i zgjidhë ai këta që nuk zgjidhen. Pastaj do hyj Rama në të katërtin që zgjidhet. Po këto dy ja kanë lënë atij, do të paraqiten, janë paraqitur disa kandidatura, i keni vënë re. Dashej është njëri... Unë besoj se në çdo rast presidenti do të zgjidhet. Arben Çeku, do të keni parë Arjan emrat? Po i pash pak emrat. Nuk duat komentoj emrat se cili prej tyre ka integritetin e tij. Inarama është si më favoritja, thon. Po Inarama e ka Edi Rama. Po pra, po. Ky është si favoritja, po. Ky është një proces që nuk ka lidhje me mua dhe nuk kam asnjë interes të jem pjesë e këtij. Po ti po kthyon Inarama kthehet dhe ky presidenti topi. Do i bëni gjithë këto ceremoni, do e prisni, do e presidentin e... Ne do të bëjmë gjithë shka për të garantuar vazhdimësi normale të institucionit presidentit. Regulli e ka që e pretë tjetë atë. Po, si që janë regullë të njësë, si kam studiu këto regullë, do të shojmë rëndësi ka... Kolë në shtetit e ka kryeministë. Rëndësi ka të lëmë dosjet, rëndësi ka të lëmë dosjet... Ty kur shkove atje të pritën. Po më mend tum para 5 vitesh tani do ti shikoj, do flas me ata protokollit e do të pritur zoti Nishani. Po pa zoti Nishani me ceremoninë të madhe. Edhe ne do të bëjmë çdo gjë për të garantuar një vazhdimësi sa më normale të institucionit. Parat, po. Edhe me parat. I dorëzon valixhen me ato kode. Do flasim ato të protokollit, po. Do flasim ato të protokollit. Valixhe me kode. Jo kode ka këtu, po jo me këto nuklearet. Atëre dhe sa erën të këto kandidaturat, besoj erën të fund e emisionit. Po, po, paroj. Nëse do t'jepi mësia të ktheshit pas dhe të nisi detyrë nga fillimi, që do ndryshonit, zotit, me ta përshë? Dhe e një 5 vjetë atyre. Ja u ktheve dhe njërë. Pra, zotit, dha urdhër, dhe ti u ktheve. Që do bëjnë një ndryshë? Atë, nuk do t'i besoj më askujt në këtë bot përveç popullit shqiptar, referendumi. Pra kjo është të gjithë thonë do bënja këtë ose këtë më. Po ishë këtë kam tani, kam... Më thonë t'i e pas ke bërë gjithë shka mirë? Kam bërë gjithë shka mirë. Kam bërë më të mirë në mundshme dhe nuk jam i penduar për të gjithë. Po përqarë, nuk e pishman për asë një gjë?
Ju më kam bërë më të mirë e mundshme. Se ja një pishman të atërejë, thejmë unë për shemo, që të thejmë dhe pa umore, këpëton tike, nuk e lënë dekorata pandarë, dhe. Të panumër, ka prit, prit. Po, mi me dakord. Ore të panumër. Po, mi me dakord. Në media, në media jetë reguar njëri u mikur syrë në botë. Po, dhe kam bërë mirë. Shemë kolegu ju në, Nikol Lezi bëri ashpërsisht dy shkrim e para 15 ditës. Ka pas drejt. Njëra pas tjetës. Gazeta që ndimoj komunizmin, përmbyzi komunizmin. Do me thënë ka qenë dër gazeta kryesore në vend. Edhe një dekorat spate për Nikolën. Ja më thuaj, kjo është shumë. Ta po ta them dhe publikisht. Edhe un publikisht. Se ke komo, ke kod deri 24 korik. Ta hedhësh një dekorat. Un publikisht. Ja gjithë ta kanë punuar aty. Publikisht po them që presidentet tashme do ti. Se s'ke lënë gjë pa dhënë është. Fal, do i rekomandoja që ta jepte këtë dekorat se ajo gazetë e meriton. Në rastin tim kam përshtypjen që do të shikoj si konflikt interesi, dihet që unë me Nikolën, me ty, kemi patur gjithmonë raporte... Shka mi si këtu, mo. Presidenti e jep atë që meriton. Do interpretoj. Do interpretoj nga mediat tjera, se ato janë rivalitete, tani, ne dima, po jo. Pastaj, kanë arë propozime dhe për shumë gazetarë të tjerë, për shumë, edhe unë e kam pasur pak si të vështirë, se që e alak ti, pse si adati. Falj, falj. Saj të akon, falj. Si një ka Samardzhiu tani me dekoratë? A ka mundësi? Kush është Samardzhiu? Zoti Samardzhi e ka marrë dekoratë me propozitë. U sa i feve? Më falj, e ka marrë. Për të gjitha fetë. Më falj. I luan fetë të gjitha fetë. Më falj, falj, a ka mundësi? E ka marrë me propozim të udhëzve të 5 besime fetare në vënd. Edhe ne më të bëm po deshe lidhja gazetare, shëkjata e tjetër e fashë kulaku. Harmonia ndër fetare është... Ore ti, ti e pranon të dekorat, po të jep dhe meta. Të lutem, të lutem, të lutem. Po më se kam kërkuar. Ore e pranon së nuk të di propozim. Unë dorësha nuk e meritoj. O yli. Nuk e meritoj, mos e... O yli. Se unë po të ma meritoj një edhe e kërkoj. Jo, pra, të koj që e meriton koha jonë ti nuk e meriton. Të përkushtimit ti për harmonin ndër fetare. Dhe ka qenë një insistim i vazhdushëm i drejtuesve të 5 komuniteteve. Dhe nuk është një gazetar që mund të themi që mban anën e këti, apo mban anën e ati. Unë të gazetarët jam tregu pak i kujdesshëm, i rezervuar, sepse s'kam dashur të bëjmë pjesë debate ndryshme. Niko Arroje, edhe këta muaj që është nuk e merë. Për do të marri të artën para si diskutim. Edhe askush nuk do thot që e mori nga që është afër presidentit, për kundërzi, i takonte. As Fevziu, si ka dhëmë. Po Fevziu, so... Fevziu, nuk të prenon. Mos i meni me rabë, dhe një. Të prenon. Se misioni një vjetë të politikë. Shilit, ju falenderoj për... Unë, më mbetet mua dhe një, të nërurët e shikus, ky është emisioni për mërë. Nësotme, kam frikë si prezident, nuk do nga vijë gjatë kohës që jetë, sa të jetë prezident, se edhe logarin e kështë më tej, dhe do pasi të ikë nga prezident, sigurisht që do da kemi në studio, vazhdimisht, do mblidhemi, do të flasim, do qenë halët dhe gjitha, si që ndo thërëndom në këtë vend, të begatë, që e ka hedhur Zoti, e ka ndryshuar me djelë të mathet gjitha, e ka hedhur dhe në një vend të mirë shumë, me njerëzit që jemi ne, që për në shikoni ju dhe ne që ju flasim dhe ne. Pra, falenderoj shumë, Zoti Prezident, që ishe sëndet për jush me ne. Faleminderit që na ndoqët, falenderoj dhe kolegët, dhe faleminderit që na ndoqët të miru pashin në emisionin e ardhshëm.